Përshëndetje. Të nderuar zonja dhe zotëri, përfaqësues të shoqërisë civile që merren posaçërisht me çështjet zgjedhore, të proceseve zgjedhore, Presidenti i Republikës ju shpreh mirënjohjen dhe falënderimin që jeni këtu në këtë takim pikërisht për të diskutuar për disa çështje që kanë të bëjnë me procesin zgjedhor të zgjedhjeve të afërme të datës 25 prill dhe sigurisht do kërkonte sugjerimet tuaja, opinionin tuaja lidhur me disa çështje kritike që kanë bëjnë radh parë me krimin zgjedhor, masat për parandalimin dhe shmangjen e tij, por njëkohësisht edhe për çështje që kanë bëjnë me pasqyrimin e detyrimeve që dalin nga ndryshimet e fundit në kodin zgjedhor, në procesin e votimit dhe në formatin letrës së votimit. Unë pa vonuar po ja kaloj fjalën Presidentit të Republikës për t'ju adresuar juve për këtë takim kaq të rëndësishëm. Faleminderit. Fjalë për ju zoti president. Faleminderit profesor, të nderuar përfaqësues të shoqërisë civile. Shumë faleminderit për pjesëmarrjen tuaj. Si president i Republikës, çmoj se dy janë detyrat e mia më të rëndësishme për momentin, për të dhënë kontributin tim maksimal për përballimin e pandemisë, sepse shëndeti është çështja më e rëndësishme dhe jeta e qytetarit, dhe së dyti për të shërbyer garantimit të zgjedhjeve të lira dhe demokratike, të cilat janë baza e gjithçkaje për vendin ton dhe për qytetarët tan, jo vetëm se tashmë janë kryekushti prej kohësh për çeljen e negociatave dhe të ardhmen europiane të Shqipërisë, por edhe për arsye tjetër, sepse ato qëndrojnë në themelet e Republikës son, themelet që janë tronditur rënd që nga pluralizmi politik edhe vetë tek vota e lirë dhe e ndershme. Kështu që nuk do të hyja, do të vazhdoja më tej në këtë drejtim, se dua t'ju lë juve sa më shumë kohë dhe mundësi për të dhënë mendimet dhe sugjerimet tuaja. Unë nuk jam naiv që të pretendoj zgjedhje si në Danimark, të atyre standardeve, apo në Suedi, për momentin, në të ardhmen pse jo, po unë besoj se ne kemi të gjitha mundësit, si shoqëri, si popull, si institucione, që të paktën të ngjajmë Kosovës me zgjedhjet e fundit, apo edhe Maqedonisë së Veriut me zgjedhjet e fundit që ajo ka realizuar. Në këtë drejtim ju i keni ato propozimet tona për të diskutuar, por duke lexuar me vëmendje edhe një herë këto tema që ne ju kemi ftuar ju, ju jeni të lirë gjithashtu të kaloni përtej tyre dhe të propozoni tema apo çështje të tjera që duhet të jenë në vëmendjen tonë edhe të gjithë institucioneve, të gjithë shoqërisë për të garantuar një proces sa më transparent, sa më të ndershëm, sa më të lirë, sa më demokratik dhe sa më dinjitos. Një tem që duhet të ishte e përfshirë është padyshim ajo që ka të bëjë me krimin zgjedhor, edhe me gjithë veprat penale që prekin zgjedhjet e lira dhe sistemin demokratik të zgjedhjeve. Mendoj se duhet t'i kushtojmë më shumë vëmendje të gjithë informimit të zgjedhësve, edukimit tyre, sepse kemi dhe disa ndryshime, ndryshe nga zgjedhjet e më pashme, sqarimit të shumë elementëve konkret të cilat kanë të bëjnë me informimin e votuesit dhe me mënyrën se si ai do të zgjedhë, dhe padyshim që është shumë e rëndësishme të gjithë të ndërgjegjsojmë qytetarët shqiptar që në një sistem demokratik fuqia e çdo qytetari në ardhmë është vota e tij. Dhe kjo është një fuqi që ai duhet ta tregojë dhe që tek e cila ai duhet të ketë besim, pasi çdo demotivim, çdo përgjumje, çdo indiferencë, padyshim që nuk i shërben jo vetëm demokracisë, por nuk i shërben edhe vetë qytetarit që të jetë më kërkues për të qenë më aktiv në rindërtimin e sistemit të llogaridhënies, që pothuajse është rrëzuar në vendin tonë. Dhe ekosisht unë kam besim që çdo qytetar që nuk voton, moralisht nuk ka drejt të ankohet për pasojat e qeverisjes apo të mosdëgjimit të zërit të tij. Ashtu sikurse çdo qytetar që për fat keq, për çdo lloj arsye, e shkëmben votën e tij me favore të caktuara apo edhe për fat keq e shet votën e tij, në atë moment ai ka humbur çdo të drejtë llogaridhënie ndaj atij tjetrit i cili i ka ofruar favorin apo i cili i ka ofruar parat. Ndaj unë mendoj që kemi nevojë për një bashkëndim në të gjitha drejtimet për të garantuar, i kemi të tëra mundësit, një proces sa më dinjitos për vendin tonë, i cili do të mund të ka prezente kryekushtin më të madh që kemi prej kaq kohësh, që nga Bundestagu, që nga Parlamenti Evropian, nga gjithë institucionet evropiane për çeljen e negociatave. Dhe padyshim që zgjedhjet e lira, të ndeshme, i pjesëmarrje masive e popullit tonë, edhe një proces shëmbullor do të ishin një kontribut i madh për të tejkaluar këtë tranzicion të zgjatur dhe për të marrë një ritëm të ri edhe për vetë integrimin evropian të vendit. Nuk dua të zgjatem më shumë, profesor, të vazhdoj me të ftuarit tanë edhe ta bëjmë sa më interaktive. Faleminderit zoti president. Pa vonesë po ja kaloj fjalën zotit Genti Shella, drejtor ekzekutiv i Qendrës për Çështjet e Informimit Publik Infoçip. Zoti Shella, fjala për ju. Ju falenderoj për iniciativën zoti presidenti i Republikës së Shqipërisë dhe për mundësinë e krijimit të këtij forumi të ndërveprimit midis institucioneve kryesore të shtetit dhe aktorëve të shoqërisë civile, të cilët kanë një kontribut për të ofruar për të garantuar integritetin e zgjedhjeve. E gjeta me vend dhe në fazën e përgatitjes me stafin tuaj të respektuar që të mundem me sa kisha mundësi t'i orientoja për të përfshirë dhe një problematikë që mendoj se na prekupon të gjithëve, ka të bëjë me integritetin e sistemit demokratik të zgjedhjeve dhe sigurisht me garantimin e votimit të lirë dhe demokratik të shqiptarëve në zgjedhjet parlamentare që ne presim në datën 25 prill. Çështjet e krimit zgjedhor ose veprave penale të cilat dëmtojnë integritetin, plus edhe besimin e qytetarëve tek zgjedhjet demokratike, janë çështje shumë e rëndësishme. Kujtoj në këtë rast, një marrëveshje e cila u bë pavarësisht se në kushte specifike në datën 17 maj, pra në vigjilje të zgjedhjeve të fundit parlamentare, që ndryshoi pothuajse plotësisht të gjitha nenet e parashikuara në kreun 10 të Kodit Penal të Republikës së Shqipërisë. Dhe prej vitit 2017, ne nuk kemi më kundravatje penale që ndëshkohen si të tilla, pra me gjobë, por vetëm krime zgjedhore të ndëshkueshme vetëm me dënim të burgut. Për fat keq, në zgjedhjet e fundit parlamentare, treguesit nuk flasin në favor të cilësisë së hetimit apo mandej edhe adresimit për zgjidhje të gjitha atyre të cilët guxuan të prekin sistemin demokratik të zgjedhjeve. Konkretisht më lejoni të ndaj me ju dhe institucionin tuaj të respektuar disa gjetje të cilat janë shumë domethënëse edhe mbi prekupimin që duhet na bëj bashkë për zgjedhjet që presin parlamentare. Në vitin 2017, në zgjedhjet e fundit, pra për Kuvendin, u raportuan në media rreth 140 vepra penale, të cilat cënonin sistemin demokratik të zgjedhjeve. Ndërkohë, në raportin zyrtar të përgatitur dhe që mban ulën dhe logun e Kryeministrisë së Shtetit Shqiptar, u referuan ose u fol për rreth 190 raste vepra penale të cilat cënuan zgjedhjet e fundit parlamentare. Ndërkohë vetë policia e shtetit raportoi për 69 raste të cilat u referuan prokurorisë. Sigurisht, pati dhe raportime për 484 denoncime të depozituara në polici, dhe ky është një poin qytetar i shpërndar nga Ministria e Brendshme, në atë kohë që drejtohej gjithashtu nga ministra teknik të forcës kundërshtare. Nga 190 raste të cilat i referuam prokurorisë, ne na rezultoi kur bëm monitorimin tonë se 45 të tilla ishin firmosur vetëm nga ministra teknik, pjesa tjetër ishin firmosur nga pala kundërshtare. FQZ vetë depozitoi një numër shumë të lartë kallëzimesh penale në prokurori, 76 persona gjyqësej, kryesisht për veprën penale 326 fraksiona dëmtime dashje i materialit zgjedhor, bashkuar gjyqësej në 15 procedime. Ajo që na bëri përshtypje ishte se në prokurorinë e rretheve 21 gjyqësej në atë kohë u regjistruan vetëm 64 procedime penale. Pra, i gjithë procesi i dokumentimit të veprave penale duket sikur bëri thirrje në momentin që u regjistrua në prokurorinë e rretheve në atë kohë. Ajo që bën përshtypje është që në vitin 2017 de facto u regjistruan 64 procedime penale, ndërkohë që në vitin 2020, pra rreth dhe gjysëm më vonë, vetëm 8 procedime penale kishin marrë një përfundim apo një konkluzion të hetimit të prokurorisë dhe ishin dërguar gjykatës. Më shumë se 1/3 e procedimeve penale të regjistruara, pra rreth 27 të tilla, të pushuan që në vitin 2017 dhe në vitin 2018 pa mbushur një vit nga kalimi i periudhës zgjedhore. Në raportin e tij të parë, zyrtar të Kuvendit të Shqipërisë, prokurori i përgjithshëm Markov, Soviçela, në vitin 2020 ka zgjedhjet e fundit parlamentare. Të gjitha këto duket sikur ka një tentativë nga ana e prokurorisë e para për të mos e konkluduar hetimin e veprave penale, dhe nga ana tjetër as për të mos raportuar efikasitetin e ndjekjes penale apo të hetueshmërisë së veprave atyre pak që arritën të regjistrohen si procedime penale. Është një fakt i njohur që nëse flasim për zgjedhjet e fundit parlamentare dhe ku kërkesa e hetimeve ka mbritur deri tashmë në vigjilje të zgjedhjeve aktuale, afatet hetimore parashikuara vetëm 3 muaj nga Kodi i procedurës penale, konkretisht në 123, janë dekaluar diku me 10 apo 12 herë. Shembulli më tipik është vetë dosja 184, në fakt që përkon edhe me periudhën një vit përpara zgjedhjeve të fundit parlamentare, e cila nuk ka marrë ende zgjidhjen e gjykatë. Për dekalimin e afatit 3 vjeçar që parashikon Kodi i procedurës penale, çështja është pushuar për ndihmës personave të implikuar në atë që njihet më shumë si dosja e librës. Ndërkohë dhe dosja 339 e vitit 2017 apo e njohur ndryshe si dosja e Shijakut, fion të mbetet ende nën gjykim. Arritëm në zgjedhjet e tanishme parlamentare, dosja nuk ka marrë akoma një konkluzion nga gjykata. Vetëm një pjesë e personave të implikuar në dosje madje janë dërguar prokurorisë, në rastin konkret SPAK-u ka marrë kompetencën ligjore, ndërkohë që një pjesë e personave të tjerë të implikuar vijojnë ende të hetohen. Konkluzioni është që krimi zgjedhor mbeti i pahetuar ose u hetua me vonesë deri në rënien e dekadencës për shkak të afateve procedurale në zgjedhjet e fundit parlamentare dhe rrjedhimisht krimi zgjedhor mbeti i pandëshkuar. Ne vëmë re në monitorimin ton i parë në fakt që bëhet për së vërtetës në rrethanat e justificimit të kohë, që veprat më të shpeshta të referuara në prokurori ishin falsifikimi i materialit zgjedhor dhe rezultatet e zgjedhjeve. Së dyti ishte korrupsioni aktiv në zgjedhje dhe së treti ishte përdorimi i funksionit publik për veprimtarinë politike dhe zgjedhore. Të gjitha këto ne mendojmë se duhet me patjetër të ketë një fokus të veçantë për dy arsye edhe në zgjedhjet aktuale të cilat ne presim të zhvillohen. E para sepse ne besojmë që ndryshimet në kodin penal të vitit fundit nuk i njoftuan publikut në mënyrë që ai të ishte efektivisht mjetet e duhura për ta denoncuar apo për mos rënë viktimë krimeve zgjedhore. Dhe së dyti sepse ka ndodhur sërish ndryshime të reja ku një pjesë e këtyre veprave i kanë kaluar për kompetencë vendore SPAK-ut. Kjo do të thotë që do të jetë tashmë një organ i ri, dal nga i gjithë procesi i reformës së drejtësisë, i cili do të duhet të hetojë atë që njihet më së shumti si korrupsioni aktiv pasiv në zgjedhje. Ne jemi të pakënaqur, zoti president, që në ndryshimet e fundit të ndërmarra nuk është bërë diferencimi i korrupsionit aktiv dhe korrupsionit pasiv në zgjedhje. Pasi ne besojmë se kjo ka qenë alfa e rekomandimeve të shtetit tonë 3 vjeçar, që nuk mund të penalizohen njësoj me 5 vite burg si ata që ofrojnë para, ndoshta nga burime pa legjitimuara, pa diskutim, dhe ata që për shkak të rrethanave specifike, varfërisë, pamundësisë për të njohur gjithë konturet e dëshkushmërisë penale, pranojnë para në këmbim të shitjes votit. Sigurisht, dakord që parimi duhet funksionojë njësoj për të dyja palët që përfshihen në këtë aferë korruptive, por nga ana tjetër ne besojmë se duke i penalizuar njësoj të dyja palët, nuk do të kemi shumë mundësi për të fitur denoncime nga publiku, nga qytetarët, të cilët ndoshta gjenden shpeshherë edhe në një presion abuziv, sidomos presionuar me largimin nga vendi i punës, por të shitur për qëllime shumë jo demokratike, të drejtën e tyre të padiskutueshme kushtetuese për të investuar politikisht me votë në atë që duhet të jetë konfigurimi i institucionit më të rëndësishëm kushtetues në Shqipëri, siç është Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Ne duam të bëjmë apel presidentit të Republikës, pikëpari duke e falendëruar për të nisëm për të konsultuar shoqërinë civile, që të mundet të thrasë, pse jo në takim, kreun e SPAK dhe kreun e prokurorisë përgjithshme, në mënyrë që këta të fundit të tinë të angazhojnë apo dhe të trajnojnë nëse është nevoja, prokurorë të veçantë të cilët nuk do t'i shtynë në kalenda hetimet për krimet zgjedhore që mund të jenë raste të referuara në zgjedhjet që ne presim. Ne mendojmë se prokuroria e ka penguar procesin e identifikimit të fajtorëve që prekin zgjedhjet, sepse vetë fakti që vetëm 8 maksimumi 10 që do të konkludohen këto dy dosjet e famshme që janë ende në proces, nga 64 procedimet regjistruara, pra çuara në gjykat, pra vetëm 10 prej tyre, është një tregues që do ta turpërojë të cilën do prokuroria në botë, dhe ne mendojmë se prokuroria duhet të jetë në krah të publikut, që intereson të dëshpojnë ata që prekin sistemin demokratik të zgjedhjeve dhe jo në krah të politikës për të mbyllur aferat e tyre. Unë nuk dua të zgjatem shumë në këto parashtrime detajuara me fakte, vetëm se duhet garantoj që një votim ka të gjithë motivimin dhe besoj edhe në mbështetjen e partnerëve të rëndësishëm donatorë për ta aktivizuar këtë program të monitorimit të krimit zgjedhor, i cili ka një specifik. Krimi zgjedhor ndodh në fushate, por hetueshmëria, pra gjurmimi, vlerësimi i saj ndodh gjithmonë 1 deri në 2 vite më pas, kështu që do të kemi rrugë të gjatë për të kryer. Jemi të vendosur për ta ekspozuar të gjithë fenomenin dhe unë i falenderoj shumë për mundësinë për të komunikuar me ju në këto pikë të çështjes. Zoti President, fjala për ju. Mendoj ta bëjmë pak interaktive, nuk duhet marrë shumë kohë. Falenderoj shumë për gjithë këto dhëna, zoti Shella, që ju na dhat. Duhet t'ju them bindjen time që unë nuk pres. Nga drejtësia të vinë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Pse? Sepse i dim problemet që ka sistemi i drejtësisë dhe vetë mënyrën se si është zbatuar reforma e drejtësisë dhe të mos hyjmë të çështje. E dyta, nuk do kishte nevojë fare ne të bënim këtë takim bashk, as angazhimet tjera që unë kam marrë publikisht dhe që do t'i vazhdoj edhe në të ardhmen. Në qoftë se do kishte funksionuar prokuroria, edhe SPAK-u tani, edhe prokuroria përpara SPAK-ut. Sepse dosjet kanë qenë aty, ne i dim. Bundestagu ka 4 vjet që kërkon hetimin edhe ka dhënë sikush çështjen e zgjedhjeve. Dhe zvarritja atyre solli që dhe Parlamenti Evropian dhe gjithë institucionet evropiane ta dhënë sikush dhe ne e dim se ku degradoi kjo situatë. Por ama un kam bindje të plotë se nëse nuk erdhi ajo drejtësi që prisnim për shkak të zgjedhjeve të Shijakut e Dibrës, të cilat u bën dhe shkak ose një nga shkaqet e ati polarizimi dhe të situatës që ne kemi sot me parlamentin e me opozitën reale dhe gjithë arsyet e tjera, unë jam i bindur që nga zgjedhjet e lira dhe të ndershme, për cilat duhet të angazhohemi që të gjithë maksimalisht, do të vi dhe do të çlirohet edhe drejtësia nga kjo kapje dhe kanë ky ndikim i jashtëzakonshëm kjo tërësni politike. Kështu që ne të gjithë së bashku, dhe ju keni një rol shumë madh si shoqëri civile, të rrisim vëmendjen dhe monitorimin e gjithë institucioneve për të gjitha këto rastet e veprave penale që prekin zgjedhjet e lira dhe sistemin demokratik të zgjedhjeve. Dhe këto përfshin të gjithë elementet të cilët ju i përmendët aty, përfshin edhe rastet kur nuk hetohet, kur zvarritet në çështjet, dhe përfshin edhe angazhimet e institucioneve të tjera, cilat kanë detyrë të mbrojnë zgjedhjet dhe të cënojnë zgjedhjet. Ne kemi të gjitha mundësitë ti monitorojmë, ti denoncojmë, ti parandalojmë dhe të dekurajojmë çdo fenomen krimzgjedhor dhe të inkurajojmë qytetarët që të kenë besim se vota e tyre do të jetë barabartë me presidentin e Republikës, me kryeministrin, me kryetarin e opozitës, edhe me cilin do tjetër, dhe do të jetë vota e tyre që do të vendos, dhe nuk do të jetë parimi stalinist që s'ka rëndësi se kush voton, por numërojmë ne, apo nuk ka rëndësi shkoni apo nuk shkoni në zgjedhje. Kjo punë ka marrë fund. Jo, ka marrë fund një herë e përgjithmonë, mendoj, indiferenca dhe duhet marrë fund, dhe kjo është detyra jonë, t'i edukojmë, t'i frymëzojmë gjithë qytetarët që fuqia e tyre në demokraci është vota e tyre. Vota e tyre zgjedh, vota e tyre ndëshkon, vota e tyre çon përpara demokracinë, e përmirëson dhe e forcon atë. Kështu që unë besoj se gjitha këto që u thatë sjellin argumente dhe faktet mjaftueshme pse ne jemi sot këtu, pse vendi është në një situatë për fat keq ende të polarizuar, edhe pse duhet ishim në një situatë bashkëpunuese, edhe për pandeminë, edhe për çështjen e zgjedhjeve, partitë duhet të paraqesin alternativat e tyre dhe jo të bëjnë garë për të friksuar apo për të intimiduar votuesi, sepse kjo është e papranueshme në një demokraci që funksionon dhe në një shoqëri që beson tek vota e lirë. Ne duhet të rrisim besimin e shoqërisë tek vota e lirë, besimin e çdo qytetari dhe t'i ndërgjegjsojmë se vota e tij është e drejta e pronës, është e drejta e tij për gjithçka që ja garanton kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Faleminderit Gertim False, ndoshta zgjodha me këtë ndërhyrje. Faleminderit zoti president, më lejoni t'ia kaloj fjalën zonjës Elira Çepani, koordinatore kombëtare e rritit të grave barazi në vendimarrje. Fjala për ju zonja Çepani. Përshëndetje. Ju falenderoj zoti president për këtë takim edhe për faktin që gjithmonë e dëgjoni zërin e shoqërisë civile në gjitha proceset, veçanërisht në këtë vit të rëndësishëm për Shqipërinë edhe për në këto zgjedhje të rëndësishme që në fakt janë një kryq për Shqipërinë, të cilat erdhën me një reformë shumë të nevojshme, por do të thoja që ishte një reformë e cila u aprovua e cunguar, disa nga problematikat për cilat ne kemi folur shumë kanë lidhje me zhgënjimin që kemi mësuar ne si shoqëri civile, por edhe si qytetar, me cungimin e konceptit të listave të hapura. Qytetarët shqiptarë ne kemi thënë gjithmonë që meritojnë më shumë alternativa, meritojnë një sistem të vërtet me lista të hapura, jo një sistem i cili quhet me lista të hapura, por në fakt nuk është. Ky zhgënjim shprehet edhe në faktin që jemi ende shumë vonë për informimin e qytetarëve për këtë sistem të ri dhe mënyrën se si do të votojnë. Ajo që është një element shumë pozitiv, përsa i përket edhe punës që ne kryem dhe mënyrën se si i vëzhgojmë zgjedhjet dhe mënyrën se si ndërhyjmë në procesin zgjedhor, janë pikërisht ndryshimet e fundit që janë bërë në lidhje me kuotat gjinore, përsa i përket prezencës së mundësisht të barabartë vajzave dhe grave në listat zgjedhore. Këtë vit ne dim që me këtë reformë janë futur disa hapa të reja përsa i përket pranisë të grave dhe vajzave në listat dhe barazisë gjinore në listat për kandidat në kuvendin e Shqipërisë. Është futur mekanizmi 1/3 dhe është plotësuar në fund edhe kërkesa jonë për të hequr gjobën për mos pranimin e këtij mekanizmi nga partitë politike dhe mos zbatimin e tij, dhe është futur sanksioni i refuzimit të listave nga KQZ-ja. Ajo që ne shohim si problematik në këtë pjesë është patjetër, duke qenë se është një herë e parë, shohim se si do të duhet po monitorojmë edhe po inkurajojmë edhe partitë politike që ta zbatojnë më së miri këtë mekanizëm të ri, por do shohim edhe do të monitorojmë se si Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të bëjë edhe pjesën e sanksionimit, e cili duhet ta themi që ka funksionuar më parë me refuzimin e listave edhe në zgjedhjet lokale, por është një mekanizëm që ka funksionuar dhe ka garantuar realisht përfaqësimin e më shumë grave dhe vajzave në lista. Ajo që mungon dhe që është problematike edhe në këtë pjesë është mungesa e informimit edhe të vetë kandidatëve ose të kandidatëve potencial se si do të funksionojë ky mekanizëm i kombinuar me mekanizmin e listave të hapura dhe se si do të ndërveprojnë këto dy mekanizma të cilat janë të rëndësishëm për sa i përket përfaqësimit. Siç e thash, informimi nuk ka filluar ende përsa i përket qytetarëve. Neve si organizata shoqërisë civile, megjithëse kemi mundësi, kemi filluar të bëjmë fushata të ndryshme informimi se si do të funksionojë sistemi i votimit preferencial. Kemi kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që të paktën në këto zgjedhje, ashtu siç nuk ka ndodhur në zgjedhjet e tjera, të kemë të afishuara në listat në qendrat e votimit listat e kandidatëve me emra, pra jo vetëm partitë politike, por edhe kandidatët që do të garojnë në lista, të paktën të jenë të afishuara në hyrje të qendrave të votimi, në mënyrë që qytetarët dhe votuesit të jenë të informuar për numrin që do të ketë kandidati i tyre preferencial dhe për kandidatin që ata do të votojnë. Kjo ndërmarr fushata të ndryshme të cilat do të vijojnë për sa i përket ditjes së votimit, sidomos të rinjve edhe të vajzave dhe grave në çdo cep të Shqipërisë, duke menduar dhe duke besuar ashtu si edhe ju, që zëri i qytetarëve është pikërisht ai që duhet të dëgjohet dhe vota është patjetër një nga institucionet më të rëndësishme dhe forcat më të rëndësishme që qytetarët kanë në dorë për të ndërmarrë dhe për të bërë ndryshime në fushat e tyre. Ajo që ne po mundohemi të bëjmë gjithashtu në kuadër të ndryshimeve të reja është pikërisht edhe një studim për sa i përket financave të partive politike, duke qenë se ka disa ndryshime të reja të cilat kanë hyrë në fuqi me reformën zgjedhore, për të parë se si janë përdorur financat e publike nga partitë politike për sa i përket zgjedhjeve dhe për të parë se si ka qenë aksesi i kandidatëve në këto financa të publike të partive politike. Ka qenë një akses i barabartë për sa i përket edhe pjesës gjinore, por edhe kritereve të tjera. Kështu që ajo që po mundohemi gjithashtu të informojmë është edhe qytetarët që të jenë të gatshëm për të ndjekur dhe për të vijuar këto procedura edhe të transparencës, edhe të llogaridhënies për sa i përket financave të partive politike, e cila është një temë që ne nuk e diskutojmë shpesh nga ana e qytetarëve, por që në fakt edhe ata duhet të jenë aktiv edhe në këtë pjesë. Për sa i përket procesit të numërimit, patjetër që ai është një risi, të cilën ne kemi kërkuar me forcë si shoqëri civile, pjesën e numërimit elektronik. Do të kishim patur dëshirën që ky proces të testohej në më shumë zona, sesa që përzgjodhen dhe sesa që janë dakord partitë politike, por shpresojmë që të jetë një hap përpara përsa i përket zgjedhjeve të ardhshme dhe përdorimit të këtij procesi numërimi, sidomos me sistemin e votimit preferencial, sepse numërimi duhet të jetë i drejtë, i paanshëm dhe i pa kushtëzuar nga rrethanat dhe presionet në të cilat ne si monitorues dhe vëzhgues zgjedhjeje i dimë që janë ditët e numërimit. Jemi të angazhuar gjatë gjithë kohës për vëzhgimin dhe monitorimin e zgjedhjeve dhe shpresojmë që së bashku me institucionet edhe me organizmat ndërkombëtar, ky vëzhgim do të bëhet në mënyrën e durë dhe siç ju e thatë, do të ngrem zërin për çfarëdo lloj padrejtësie dhe do të shtymë qytetarët, të cilët të informohen dhe të denoncojnë çfarëdo lloj padrejtësie që të shohin në këto zgjedhje. Ajo që ne mundohemi dhe mesazhi që mundohemi t'u japim të rinjve dhe grave dhe vajzave me të cilët punojmë, por edhe qytetarëve në përgjithësi, është pikërisht se vota është një institucion i shenjtë, e cila duhet të përdorur për të mbrojtur në mënyrën e duhur, sepse zëri më i fortë që kanë qytetarët, sidomos për kuvendin e Shqipërisë, sidomos në këtë situatë në cilën ndodhet Shqipëria, se siç e thash, jemi në skuq për arsye shumë të ndryshme. Kështu që ajo që ne mund të bëjmë si shoqëri civile është pikërisht të monitorojmë proceset, të ndërgjegjsojmë qytetarët, por shpresojmë që edhe drejtësia dhe institucionet bëjnë pjesën që u takon edhe për cilën ne i kemi vënë në krye detyrës aty ku janë. Unë ju falenderoj shumë që na jepni zë në këtë pjesë dhe do të jemi gjithmonë në dispozicion sa herë që ka nevojë për kontributin tonë edhe për zërin tonë. Ju falenderoj shumë, zoti president. Faleminderit zonja Çepani për sugjerimet dhe shqetësimet që u paraqitët. Lejoni tashmë të ftoj profesor doktor Kristaj Kumen, ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Përshëndetje zoti Kuma, fjala për ju. Përshëndetje. Nderuar zoti president, nderuar bashkëpunëtor të ngushtë të presidentit të Republikës, së pari, ju falenderoj për iniciativën që keni marrë për të bërë bashkë të gjithë që zgjedhjet e ardhshme të jenë në përputhje të standardeve, që zgjedhjet e ardhshme të arrijnë të realizojnë atë që dëshiron qytetari shqiptar, pra një drejtues të ardhshëm të Shqipërisë, një majorancë të re, e cila të bëjë të mundur jetesë të pastër normale në Shqipëri. Lidhur me objektin e diskutimit në statutin e proces së mesë të shoqërisë civile, kemi qenë të angazhuar të parë në përgatitjen e legjislacionit zgjedhor në kuadër të reformës zgjedhore për zgjedhjet e 28 prillit. Kemi harxuar shumë energji. Në fakt, gjithë kolegët që aty kanë harxuar energji, por nga energjit tonë shumë pak është përfituar në fakt, sepse në fund fundit vendimarsit kanë vepruar edhe kësaj radhe në pjesën më të madhe të rasteve në funksion të interesave të tyre të darës së para në përpushtet. Megjithatë, me këmbgulje është arritur që të bëjmë ndryshime në legjislacionin zgjedhor, të cilat kryejnë kushte më të mira se ato në pashme, por të patur një proces zgjedhor që të afrohet më shumë standardet. Megjithëse të tjera unë do të theksoja rezultatin e arritur si pasojë e këmbguljes të opozitës jashtëparlamentare për të realizuar identifikimin biometrik të zgjedhësve. Nuk ka qenë i lehtë diskutimi dhe vendimarrja, por së fundi është arritur atje ku është synuar. Dhe në këtë mënyrë, unë mendoj dhe fres se një pjesë e mirë e fenomeneve të cilat atakonin cilësinë e plotësimit të standardeve në zgjedhjet e mbarshme, nuk do të jenë të shfaqura me të njëjtën frekuencë dhe njësoj problematik si më parë, si rezultat e këtij ndryshimi të madh të bërë. E dyta, fakti që ora dakord për të votuar me lista të hapur, por vendimarrja për mënyrën se si do të administrohet vota preferenciale e ktheu gati në zero atë që ka u synuar të bëjë nëpërmjet kësaj këtij ndryshimi në legjislacionin zgjedhor, bëri që ose ka bërë për mendimin tim shumë të nevojshme punën që duhet bëjmë të gjithë ne për të informuar zgjesin se çfarë vlerë ka vota preferenciale e tyre dhe sa dhe në çfarë mënyrë ata mund ta administrojnë atë për të arritur qëllimin. Për mendimin tim, ekzistojnë hapësira që realizohet një gjë e tillë besharisht në ato njësi zgjedhore ku numri i kandidatëve ose i mandateve është i madh. Ashtu si kurse, edhe fakti që neve kemi një numër jo të vogël subjekte zgjedhore, të cilët ose çdo njeri prej cilëve galon në funksion të interesit vet, por ama një pjesë të mirë të interesit krijon prerje midis tyre, e që ka të bëjë me atë se politikisht janë të gjithë angazhuar që të realizojnë ndryshimin e madh nëpërmjet zgjedhjeve të 25 prillit, dhe këtu kanë parasysh marrëveshjen që u bë midis DS-së dhe Partisë Demokratike dhe të tjerëve që janë pjesë e koalicionit të saj për të garuar me listat veçanta, unë do thoshja se kjo është një mundësi e mirë për zgjedhësin shqiptar për të ushtruar të drejtën e votës preferenciale, që do të thotë për janë shtuar natyrisht tu militantëve që secili prej tyre do të votojë për partinë përkatëse, pjesa tjetër e zgjedhësve shqiptar, të cilët presin nga ky proces zgjedhor që të ndryshohet gjëja, të ndryshohet mënyra e qeverisjes, pra presin një mazhorancë të re, ata kanë mundësi që mos të zgjedhin midis dy partive, PD-s ose LSI-s, por të zgjedhin midis kandidatëve, të zgjedhin kandidatin më të mirë të këtyre partive. Pra mundësi kjo që i duhet sqaruar zgjedhësve për ta kuptuar se ç'do të thotë vota preferenciale në këto kushte. Lidhur me këtë, për mua ka shumë rëndësi edhe fakti se si do të hartohet, dhe është një ndërpyetje që ju keni bërë, do të konceptohet fleta e votimit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka publikuar 4 ose 5 variante të ndryshme për të marrë mendimin e partive politike dhe të tjerëve që mund dhe dëshirojnë ta japin se si duhet konceptohet kjo fletë votimi. Unë do të thoshja se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka pse ta trajtojë këtë problem në këtë formë, po duke patur parasysh faktin se detyra e tij është të ndërtojë rregulla, të cilat ta bëjnë sa më të mirë administrueshëm procesin, duhet i referohet jo kërkesave të partive politike ose opinionin që mund t'japim secili nga ne, por faktit që nëpërmjet fletës votimit ose fleta e votimit duhet të jetë e thjeshtë, lehtësisht e përdorshme, administrueshme nga zgjedhësi, lehtësisht e administrueshme dhe nga komisionerët të cilët do të vlerësojnë votat dhe do të numërojnë votat. Gjë që do të thotë se në kushtet kur ne tashmë siç e dim kemi 22 subjekte që do kenë lista zgjedhore, plus 8 kandidatë të tjerë, të ndërtohesh një fletë votimi me emrat e kandidatëve të rreshtuar dhe siç kanë kërkuar edhe me siglat e partive përkatëse të tyre, do të thotë që do ndërtohesh një fletë votimi shumë të zorshme për të administruar nga zgjedhësit në radhë të parë, por jo vetëm nga zgjedhësit. Kështu që të heqim dorë nga ajo, të kërkojmë kudo dhe për çdo gjë mundësira se si mund të përfitojmë, se për mendimin tim, ajo që ka mund të përfitohet nga fleta e votimit, nga mënyrën se si organizohet fleta e votimit, është shumë pak në krahasim me atë që forcat politike duhet bëjnë për të bërë zgjedhësin që të votojnë për alternativën e tyre. Zgjedhësi vendose për këtë do të votojë, për subjekt ose për kandidatët të subjekti, para se të hyjë në dhomën e fshetë, dhe natyrisht në dhomën e fshetë nuk ka pse ai të lexojë dhe të kujtohet ose të marrë aty vendimin se për cilin nga kandidatët do të votojë. Lidhur me problemin e pandemisë, unë do të thoshja se është një problem i cili duhet parë me seriozitet. Natyrisht nuk mund t'i kërkohet në asnjë rast që të gjejë zgjidhje Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, por janë partitë politike ato që duhet ta trajtojnë të çështje. Nëse vlerësojnë se vërtet duhet të merren masa për të zvogëluar efektin e kësaj situate pandemike në pjesëmarrjen e zgjedhësve, tjetër duhet të ulen së bashku ashtu siç kanë qenë të ulur deri dje në Këshillin Politik dhe të gjejnë konsensusin për mënyrën se si do ta zgjidhin problemin, ta pasqyrojnë të konsensus pasaj në ndryshimin që duhet bërë në kodin zgjedhor, dhe vetëm kështu mund të zgjidhet problemi, ndryshe jo. Problem tjetër që për mua ka shumë rëndësi dhe që mundet të kryojë situatat pa dëshurueshme në rezultatin e procesit zgjedhor është dhe vota e migrantëve. Dinjëre, është investuar shumë diskutim për votën e migrantëve, por shumë pak punë për ta realizuar atë në parësi dhe sipas asaj strukture që ne kemi praktikisht një numër shumë të madh votuesi që ndodhen nga jashtë territorit të vendit. Duhet bëhet me kujdes se do të hapim të gjithë syt partitë politike, po dhe ne qytetarët, po ashtu në veçantë, sepse unë shoh tarmin ose mundësinë e një keq përdorimi në funksion të interesit politik, në garën politike që bëhen të botës së emigrantëve. Fakti që nuk është realizuar deri sot, të paktën në nivelin nënligjor, ajo që ka kërkon, që ka detyrohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për ta bërë, për mua është një fakt që nuk flet për të mirë të realizimit të këtij procesi. Po ashtu, edhe ju i keni bërë thirrje, institucioneve i keni bërë thirrje qytetarëve, për të parë se, ose për të trajtuar problemin e vlefshmërisë së dokumentave, kartës së identitetit. Unë e shoh referuar numër të madh të shqiptarëve që i skadon karta e identitetit. Gati të pamundur që të zvogëlohet efekti negativ i këtij fenomeni në pjesëmarrjen e zgjedhësve në procesin 25 prillit, vetëm si rezultat i veprimit qytetar, që do të thotë vajtjes qytetare për të rinovuar disa ndaj, unë do të thoshja që dhe ju, zoti president, duhet të këmbulni dhe të bëni ç'është e mundur që ata që kanë në dorë të marrin vendimin, dhe në këtë rast është qeveria, të marrin vendimin për ta shtyrë vlefshmërinë e këtyre kartave, sepse në të kundërtën pjesëmarrja do të jetë problematike dhe dihet pastaj se çfarë konotacioni politik sjell një situatë e tillë kur nuk plotësohen kushtet, pavarësisht se nuk është faj në kuptim direkt të fjalës të institucionit, por është qytetari që duhet ta kishte bërë një gjë të tillë për pjesëmarrje sa më të madhe të qytetarëve në zgjedhje. E rëndësishme është se çfarë u ndryshua në kodin zgjedhor, në funksion të plotësimit të standardeve të zgjedhjeve, mund të sjellë produkte reale dhe mos vetëm gjë e shkruar, vetëm në qoftë se krahaspunën që mund të bëjnë institucionet, për të cilat ne kemi goxha rezerva, siç dim, s'kan ka përzyrë Ylberin dhe sot do të jenë ndryshe nga çka kanë qenë dje, ose shumë ndryshe nga çka kanë qenë dje. Shumë e rëndësishme është që tregohet qytetarëve të bëhet një fushat shumë intensive, sensibilizuese për qytetarët, jo vetëm për pjesëmarrjen në zgjedhje, por edhe për vëzhgim dhe kontroll të mënyrës se si sillen aktorët e ndryshëm në zgjedhje. Janë të kryuar kushtet edhe me ato çka Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ju ofron nëpërmjet denoncimeve që mund të bëjnë, edhe me çka legjislacioni ju ofron qytetarëve, por qytetarët duan mësuar, ju duhet treguar, duhet sensibilizuar që ta bëjnë një gjë të tillë. Pra, na pret ne, pjesës jo politike, që jemi më shumë se shumë dhe ndofta se nga vetë partitë politike për një proces zgjedhor në standarde dhe me një produkt të gjithëpranuar, që të zhvillojmë asnjë ndalesë në punën tonë, informimin maksimal të zgjedhësve, duke i sqaruar atyre se jo vetëm duhet shkojnë të votojnë, por edhe duhet ta mbrojnë votën e tyre. Dhe vota e tyre fillon të mbrohet sot, jo vetëm ditën e zgjedhjeve. Mënyra se si është realizuar deri në sot zbatimi i atyre ndryshimeve ligjore që ne kemi bërë, nuk paraqitet se ato do të zbatohen si të tilla, plotësisht dhe ashtu siç është synuar kur janë hartuar. Dhe këtu kam parasysh sjelljen e institucionet përkatës e Komisioni Qendror të Zgjedhjeve kasit lidhur me vendimarin për shkeljet që u bën në kërkesat e nenit 92 të kodit zgjedhor që ka të bëjë me aktivitetet që konsideron apo jo se janë në funksion të interesave politik të atyre që i bëjnë. Gjë që do të thotë se ne nuk na mjaftojnë akoma ndryshimet për të bërë ndryshim në madh, por duhet angazhim të gjithë palëve për të arritur atë që ne duam, zgjedhje në standarde, zgjedhje me një produkt si të tillë që mos ketë mundësi që ta godasi askush. Edhe njerë ju faleminderit, zoti president, mendoj se ajo çka duhet bërë deri ditën e zgjedhjeve, por jo vetëm, deri në certifikimin e rezultatit, deri në daljen e rezultatit, mund të shpjeri tek pritshmëritë, vetëm në qoftë se bëhemi të gjithë bashkë, vetëm në qoftë se si të parë vendosim interesin e vendit, interesin vetë qeverisje sa më racionale për këtë popull, për këta njerëz. Faleminderit. Faleminderit profesor Kuma, sot prezant, të se kështë dhe i... Jo, unë falenderoj profesorin, më dha ide shumë racionale. Nuk kemi ne gjë më të rëndësishme. Problemet e gjithë sistemit tonë demokratik, të institucioneve tona, janë problemet e legitimitetit që zhvon për këpytje gjithë tyre institucioneve. Dhe kjo gjë zgjidhet dhe merë fund vetëm në 25 prill me zgjedhjet lira të ndeshme. Kështu që ne këtë detyrë kemi nga tani e deri në 25 prill, edhe shpresojmë që gjithë bashkohen në këtë mision për t'i edukuar zgjedhësit me gjitha risit që ata të mos vjen në vështirësi, për t'i ndihmuar ata që ata të mos kenë probleme të realizimit të së drejtës së votimit që nga çështja e rinovimit kartave dhe çdo element tjetër, për t'i ndihmuar meqense kemi këtë votimin preferencial që është një hap pozitiv, pavarësisht se nuk është bërë në mënyrën më perfekte, që ta realizojnë atë me bindje dhe kjo na ndihmon edhe t'i nxisim që të zgjedhin në listat e çdo partie që do zgjedhin, njerëzit më me integritet, më me vlera që ata mund të kenë besim, që të japin një mesazh edhe drejtuesve të partive për renditit apo për zgjedhjet që ata do të bëjnë. Dhe unë jam i sigurt që mbrojtja e zgjedhjeve është një proces që ka nisur. Por është një proces që duhet të konsolidohet dhe për këtë duhet kontributi të gjithëve, jo vetëm institucioneve që kanë për detyrë me ligj, por duhet edhe i gjithë shoqërisë dhe i çdo qytetari. Faleminderit zoti president, më lejoni tani të ftoj profesor Afrim Krasniqin, drejtor ekzekutiv i Institutit të Studimeve Politike, për të shprehur dhe ai lidhur me këtë çështje të këtij paneli. Fjala për ju zoti Krasniqi. Faleminderit zoti president, faleminderit për mundësinë që na dha për të diskutuar për zgjedhjet. Ne jemi një nga ato organizata që jemi marrë me zgjedhjet dhe po monitorojmë strukturën e KQZ-s dhe gjithë procesin, përfshi dhe problematikën e dekriminalizimit dhe cila është bërë praktikisht këtë lajnë në Shqipëri, pavarësisht se ka kaluar 5 vjet dhe ne kishim pritshmëri që ky proces do duhet të ishte mbyllur. Në lidhje me problematika që janë ngritur, shumica e tyre janë teknike dhe unë praktikisht nisur edhe nga përvoja e zgjedhjeve të kaluara, mendoj që janë headline në momentin nëse janë të rëndësishme në momentin që ne do kemi miratimin zyrtar fletës votimit dhe miratimin zyrtar të kandidatëve për deputet. Do thotë informimi qytetarëve për sistemin e ri, për institut, i cili është shumë i komplikuar. Dhe nga dhënat tona tregon që sidomos votuesit e rinj nuk e kanë informacionin e dur. Do duhet nis nga institucionet zyrtare dhe do duhet përdoren të gjitha praktikat përfshi edhe praktikat që ka qenë pozitive, që bashkit, siç na dërgojnë faturën e ujit dhe të energjisë, që dërgojnë qytetarëve një letër ku informojnë për qendrën e votimit, për regjistrimin dhe për kohën e votimit në mënyrë që çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë ta ushtrojë dhe të ketë informacionin e duhur në lidhje me zgjedhjet. Në lidhje me detajet teknike, ne kemi rastin e Kosovës. Kosova ka zgjidhur shumë mirë me fletën e votimit dhe me mundësinë që qytetarit që hyn në kutinë e votimit mund të verifikojë listën e plot kandidatëve pa ngarkuar me elemente të detajuar të partive politike, të kryetarëve, të simboleve, të logove dhe me listën emërore e cila në rastin dhe mos rastin e Tiranës do jetë jashtëzakonisht e gjatë. Në lidhje me mekanizmat e tjerë, unë mendoj që do duhet ketë më shumë vëmendje në lidhje me monitorimin e fuqisë elektorale nga institucionet zyrtare shtetërore, sepse shoqëria civile e vën, por ligji ka ngarkuar KQZ-n që të bëjë një strukturë monitoruese e cila ende nuk është funksionale dhe nuk është plotësuar. Madje dje ka qenë thirrja e plotësimit të vendeve vakante. Dhe së dyti organe që kanë për detyrë ligjore, ndërkohë që ne presim task force për të parë se si do ushtroj funksionin e saj një praktike cila ka nisur në dy zgjedhjet e kaluara. Me lejoni zotë president që në këtë rast të shfrytëzoj mundësinë për folur për diçka që ne mendojmë që është pak më e rëndësishme në stadin aktual ku ndodhet vendi. Çfarë lidhet me listat e zgjedhësve? Ne prisnim që proceset e zgjedhjeve brenda partive politike të na prodhonin një listë zgjedhore më përpara se sa ora 12 e afatit të fundit, e natës së afatit të fundit. Dhe nga informacionet që ne po shohim në një proces tërësisht mbyllur partive politike, shohim që vazhdon praktika e përfshirjes së kandidatëve të fortë, edhe individëve me rekorde kriminale ose antarëve të deleguar familjeve tyre në vende të sigurta për kandidat për deputet. Dhe ky mendoj që është një zhvillim i gabuar dhe që vjen në kundërshtim me atë mesazhin e vazhdueshëm që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian po jep për Shqipërinë me thirrjen për kandidatë të ndershëm, për politikë të ndershme dhe me integritet. Po ashtu shohim skema taktike, shohim parti të cilat blihen nga biznesmen të njohur. Shohim trafikim të siglave, trafikim të komisionerëve në drejtën e disa partive për të deleguar, për të emuar dhe që nuk e kanë bërë, duke e kaluar partive tjera, dhe shohim edhe përpjekje të këtyre individëve për blerë media. Nga ana tjetër shohim që ka financime informale, të dyshuara që financim krimi për hapjen e një numri të madh portalesh të reja online që përdoren vetëm për fushat elektorale dhe që janë tërësisht jashtë monitorimit të KQZ-s dhe strukturës zgjedhore. Po ashtu kemi atë ushtrinë e famshme të militantëve, të cilët janë punësuar, sidomos nga pala në pushtet, për të denigruar, sulmuar dhe etiketuar çdo individ që kritikon vijën zyrtare politike, kandidata apo vendimet e caktuara të mazhorancës ose të palëve të tjera. Dhe kjo lloj praktike është demotivuese për klimën politike, është demotivuese për mendimin civil, për qytetarët që duan të flasin dhe demotivuese për cilësinë dhe standardin e zgjedhjeve. Një problematik tjetër mendoj që është pandemia dhe impakti i pandemisë në dy aspekte. Në aspektin shëndetësor, se si do shkojë situata dhe Shqipëria nuk ka një bazë ligjore ende, se si do sillet me qytetarët të cilët do jenë në kushtet e karantinës dhe kanë pamundur për të ushtruar, tani flitet për rreth 30.000 zgjedhës, dhe në gjuhën e shqiptar do thotë 3 deputet në parlamentin e ri dhe mund të jenë përcaktuese për mazhorancat e ardhshme. Dhe KQZ-ja duhet gjejë një mekanizëm për të adresuar, po themi ndoshta edhe një konsensus politik për praktika, po themi transparente, që mundsojnë votën e çdo qytetari një drejtë kushtetuese. Maqedonia e zgjidhi me 3 ditë votime, Kosova e zgjidhi me një formë tjetër, Shqipëria nuk mund të refuzojë qytetarët e saj për shkak se kanë një problem shëndetësor apo për shkak se mjeku i familjes ju thotë që keni një problem shëndetësor. E njëjta gjë ndodhe me skena që ne kemi parë çdo zgjedhje, ku komisionerët, grupet e numërimit mblidhen si miting dhe me rregullat e reja të pandemisë do duhet që të ketë masa evituese të distancës së tjerë dhe për cilat ende nuk ka asnjë vendim dhe nuk ka asnjë debat. Dhe po ashtu përdorimi ekstrem i shëndetësisë dhe i pandemisë dhe i Covidit për qëllime elektorale dhe politike. E drejta e shëndetit dhe e drejta e jetës është parim kushtetues, është e drejtë kushtetuese. Dhe nuk mund të trajtohet si dhuratë dikujt që ka pushtet dhe ka mundësi për ta abuzuar me pushtetin në funksion të saj dhe është e habitshme se si organet e ligjit dhe organet vendimmarrëse përfshirë KQZ-ja nuk po reagon ndaj kësaj praktike abuzuese që ne e shohim në mënyrë të përditshme. Po ashtu një problem tjetër lidhet me klimën e besimit publik. Ne kemi bërë një sondazh me votuesit e rinj që janë mbi 120.000 dhe shohim që sa më madhe tjetë retorika politike dhe sa më ashpër tjetë retorika politike, si quhet citua, aq më demotivuese është mundësia që qytetarët, sidomos votuesit e rinj, të pavendosur të marrin pjesë në zgjedhje. Ne duhet kuptojmë, janë zgjedhje të 10-ta parlamentare, ne duhet kuptojmë që me 25 prill Shqipëria nuk po shkon në luftë, Shqipëria po shkon në zgjedhje. Dhe zgjedhjet janë një praktikë normale dhe duhet të jetë rutinë në një shtet dhe Shqipëria është një vend që pretendon për qymbehje, kështu që duhet ta ketë tërësisht proces rutinë. Kështu që një motivim, një nxitje e uljes së retorikës politike dhe fokusimit tek ofertat konkrete për qytetarët, oferta për krizën ekonomike, oferta për zhvillimin e vendit, oferta se si do jetë Shqipëria e dekadës së ardhshme, oferta se si do i plotësojmë kriteret e Bashkimit Evropian dhe se si nuk do jemi një vend që do presim gjithmonë dhurat nga jashtë, por do jemi një vend që të arrijmë të bëjmë diçka me këmbët tona dhe kemi një bilanc pozitiv. Dhe së fundi, zoti president, më lejoni që të shpreh një shqetësim që lidhet me institucionet. Në zgjedhje nuk votohet shteti, nuk votojnë institucionet, nuk konkurrojnë shteti dhe institucionet, konkurrojnë partitë dhe kandidatë. Dhe në këtë rrethana, si qytetari këtij vendi, të gjithë jemi të interesuar që të shohim një kryeministër dhe një qeveri jashtë procesit zgjedhor, domethënë që vazhdojnë funksionin e tyre normal, që ndrojnë neutral dhe nuk përfshin kohën e punës ekzekutive me kohën e fushatës elektorale, kur po ndodhe kundërta. Të shohim një polici më të pavarur se ajo që kemi tani aktualisht. Të shohim një administratë më të pavarur, por praktikisht kemi përfshirjet administratës në numër të madh në strukturën zgjedhore si deleguar partive politike dhe përfshirjen fushat, dhe të shohim një drejtësi e cila nuk pret të ndodhë ngjarja për ta hetuar 6 muaj më vonë, por si në Kosovë të veprojë brenda ditës dhe të jap shembull konkret se si hetohet dhe dënohet. Dhe më lejoni në këtë komunikim direkt të shpreh një shqetësim që lidhet me misionin tuaj. Unë do të dëshiroja që qytetarët e këtij vendi që misioni i presidentit të jetë më i rikthehet dhe të përshtatet kostumit kushtetues dhe kompetencave kushtetuese dhe solemnitetit që kërkohet nga misioni kryetari i shtetit. Disa prej akteve dhe retorika mendoj që mund të evitoheshin në mënyrë që qytetarët të shohin që siç e përsërita, nuk po shkojmë në një situatë të konfliktit të madh, por po shkojmë në një situatë e cila mund ndryshojë me vullnet, me pjesëmarrje të madhe të qytetarëve, mund të ndryshojë të ardhmën dhe standardet e Shqipërisë dhe demokracisë. Dhe më lejoni edhe një detaj të vogël i cili nuk lidhet me problematikën, por unë e shoh shqetësuese sepse për herë të parë është hequr dispozita që e shpërndarjes së parlamentit. Dhe me 26 prill do kemi dy parlamente, një të zgjedhur dhe një në detyrë. Ai në detyrë do vazhdojë ta ushtojë funksionin deri me 8 korrik. Dhe si shihet edhe nga agjenda dhe nismat e punës për ndryshimin e disa nisma ligjore, në reformën e drejtësisë majoranca është e prirur ta përdorë këtë parlament për shkak se ka vota me teprisë dhe ka lehtë për ta përdorë duke përdorë dispozitën e seancave të jashtëzakonshme. Mendoj që kjo mungesa e një qartësie ligjore në këtë pikë mund të jetë një burim i konfliktit politik pas zgjedhjeve parlamentare dhe gati është e pakuptueshme për shqiptarët se si një parlament që pati prekur fundin me besimin publik për shkak skandaleve, për shkak të cilësisë dobët përfaqësimit dhe për shkak të vendimmarrjeve formale dhe mos ushtrimit të kompetencës kushtetuese për kontrollin e ekzekutivit, të vazhdojë të funksionojë kur qytetarët mund të ndodhë që të votojnë ndaj pjesës më të madhe të deputetëve dhe sidomos atyre që kanë qenë modele negative në këtë parlament. Ju falenderoj zoti president. Zoti president, do një koment? Okej. Në radhë pare dhe unë bashkoj me shqetësimin tuaj që të gjithë qytetarët duhet të realizojnë të drejtën e tyre kushtetuese. Fakti që dikush është i prekur nga Covidi, kurse si nuk mund të jetë një arsye për të hequr të drejtë kushtetuese, përkundërzi, duhet gjetur forma, mënyra, praktika më e mirë që kjo gjë të realizohet dhe që vota e tij të jetë e barabartë me atë të gjithë qytetarëve shqiptar. Dhe akte burokratike nuk mund të bëjnë kurse si pengesë për të mos realizuar një të drejtë kushtetuese dhe ne do të përpiqemi do të komunikojmë edhe me institucionet e tjera edhe me KQZ-n për këtë çështje. Së dyti është e vërtet që nuk konkurrojnë dhe nuk duhet të konkurrojnë institucionet në këto zgjedhje, duhet të konkurrojnë forcat politike, të cilat në bazë të vullnetit politik dhe demokratik që shpreh çdo qytetar i Shqipërisë formojnë institucionet e ardhshme përfaqësuese dhe qeverise. Dhe pasi diskutim që në këto zgjedhje nuk konkuron presidenti i Republikës me asnjë institucion. Por ju e dini shumë mirë se pavarësisht nga retorika që është detyruar herë pas here presidenti të përdor që nuk mund të them që është me mira që duhet, është i detyruar për të intimiduar ata që duan të vrasin besimin tek vota e lirë në kushtet kur nuk kanë funksionuar dhe nuk funksionojnë institucionet. Nëse do kishte funksionuar Prokuroria, që ka 4 vite ju e dini më mirë se sa unë, që Bundestagu, Europa të gjithë kërkojnë për dosjet që i di gjithë bota. Ne nuk do t'ishim në këtë situatë dhe s'do t'kishim asnjë lloj shqetësimi dhe qytetarët do t'ishin shumë të qetë dhe të gjithë do t'a dinin se çfarë do t'i gjente nga drejtësia e pavarur që funksionon në rast se do të bënin ato lojra që kanë bërë në të kaluarën. Por kjo gjë nuk funksionon. Në qoftë se do të kishte një sjellje të përgjeshme nga ana e mazhorancës ndaj marrëveshjes 5 qershorit. 5 qershor bë marrëveshje e gjithë partive që ju dini shumë mirë. Dhe do të respektohesh që ka qenë një kusht i kërkuar i domosdoshmëri kur s'ka ndodhur në Shqipëri që të bëhen zgjedhje pa një marrëveshje apo pa një konsensus në ndryshimet e kodit zgjedhor. Dhe kush e prishin në mënyrë të njanshme? Cila është arsyeja? Si mundet një palë të përcaktoj rregullat e një ndeshje ku do të hyjnë të gjithë palët e barabarta? Shumicë përhershme ka vetëm diktaturë. Demokraci, shumicat e kanë 4 vjetë. Pastaj testohen për të rikonfirmuar apo për të kaluar në opozitë. Unë kisha një pyetje për ju, nëse ju do të ishit presidenti i Republikës, edhe do të shkonit te një kushëriri juaj, për shembull në Maliq, po ta them edhe emrin konkret, Fazli Xholi, një ish ushtarak, pensionist, i vetëm me gruan. Dhe të shkonit ta shikonit, se keni kushëri. Dhe të merrni vesh që ditën tjetër i vete policia kontroll banese, i njeriu model, që kur s'ka patur asnjë problem edhe asnjë shqetësim. Edhe i bën presione pse ka ardhur presidenti në shtëpinë e një qytetari, ju mund ta verifikoni, mund të shkoni atje si shoqëri civile. A do ju duket kjo normale kur kjo gjë i ndodh presidentit? Po një përfaqësuesi të opozitës apo një qytetari, ku diun se çfarë ndodh. E dyta, edhe këtë gjë ju mund ta verifikoni. Më fal, kur presidenti shkon në një aktivitet në Durrës, në Pallatin Aleksandër Mojsiu, që administrohet nga Bashkia e Durrësit, i ftuar nga shoqata Durrësi autokton, për të nderuar me kërkesën e tyre dhe në bashkëpunim edhe me Bashkinë e Durrësit, një figurë të jashtëzakonshme të arkeologjisë së Durrësit edhe të Shqipërisë, siç ishte zoti Toçi. Atëre dhe respektojnë të gjithë kriteret. Janë gjitha pamjet, është gjithçka. Në bashkëpunim me Bashkinë e Durrësit. Dhe mbas ikën presidenti, e merr policia kryetarin e shoqatës, zotin Deli Allisi, një pensionist, afërsisht 80 vjeç. Edhe i fusin edhe i gjob, mbas ai u jep gjithë sqarimet si njëri intelektual i qetë që është 50 milion lek. Juve si do të ndiheshit nëse ju do të ishit presidenti i Republikës? Nuk dua të përmend edhe shumë raste tjera që më bindin mua nga përvoja ime dhe nga faktet, jo nga retorika, që jemi në një klim të jashtëzakonshme presioni dhe friksimi që u bëhet qytetarëve, që i bëhet administratës, që i bëhet hallexhinëve që marrin në ndihmë sociale, me qëllim paracaktimin e zgjedhjeve. Ashtu sikur s'është bindja ime që gjitha sondazhet janë të gënjeshtërta për të justifikuar një manipulim të mundshëm apo të planifikuar në mendjen e atyre që vetëm këto gjëra dinë të bëjnë. Kështu që presidenti do të jetë jashtëzakonisht i qetë nëse të gjithë do të angazhohen për zgjedhje të lira edhe të ndershme, e para. E dyta, presidenti kur nuk do të rinë indiferent, sepse këtu janë tronditur themelet e Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Këtu është lënë Shqipëria pa gjykatë kushtetuese në mënyrë të qëllimshme, që të ndodhin këto gjëra që kanë ndodhur. Dhe presidenti ka qenë i vetmi që është përpjekur gjithmonë të parandaloj një situatë të tillë, i vetmi që ka kërkuar bashkëpunim në kohë të dokumentuar parlamentit, KD-s, gjithë institucionet që ka informuar edhe partnerët, disa precirë për fatkeq ka mbyllë sytë për para kërkesave të presidentit, para njoftimeve të presidentit, për të parandaluar këto skandale që kanë ndodhur, cilat i konfirmoi shumë qartë edhe Venecia, dhe jemi prapë në një situatë të tillë. Edhe këto që thoni ju, jo parlamenti zgjedhën, një gjë duhet ta kenë të qartë të gjithë, ta fiksojnë në kokë. Presidenti nuk do të ri indiferent në këtë proces zgjedhor, se kjo është çështja më jetike për Shqipërinë për sot dhe për 100 vitet që vinë. Në 100 vitet që kemi qenë shtet, kur s'kemi qenë në një gjendje të tillë nga pikpamja institucionale, ndërkohë që vendi duhet ishte në një situatë tjetër. Jemi mbrapa Serbisë, ju e dini shumë mirë, kemi qenë para Serbisë, jemi 8 vjet mbrapa për çelën e negociatave. Jemi 9 vjet mbrapa Malit Zi për çelën e negociatave. Kemi qenë në 2006 përpara. Është firmos marrëveshja stabilizim asociimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian në 2006. Të tjerët e kanë firmos pas nesh. Pse jemi këtu? Për shkak të degradimit të zgjedhjeve të kushtetutës, që nga ndryshimet e vitit 2008, listat e mbyllura etj etj, që nga heqjet e kompetencave të presidentit, që në 2008-ën dhe në vazhdimsi, dhe kjo nuk ka qenë për presidentin, apo për emrin, ka qenë për shtetin, pra për të forcuar themelet e shtetit dhe institucionet e pavarura në tërësi dhe për të fuqizuar pushtetin ekzekutiv, pushtetin e partive që e shohim sot, që ka marrë edhe për masat e një partie shtet. Kështu që në këtë drejtim unë pranoj edhe vërtetën tuaj, por ama presidenti ka qenë shumë i qartë, pavarësisht nga toni se si mund të jetë shprehur dhe kur është situata pak shqetësuese dhe do ta arrestonin presidenti, që njerëzit janë pak më të vëmendshëm. Presidenti ka thënë, në qoftë se kjo shumicë aktuale konfirmohet në mënyrë demokratike, pa prekur votën e popullit, siç ka ndodhur me zgjedhjet që i dim në të kaluarën, presidenti jep dorëheqjen në datën 26 prill. Dhe s'ka asnjë shqetësim, dhe këtë le ta dinë gjithë kur shkojnë të votojnë, për mua s'përbën asnjë shqetësim, sepse unë jam president që nuk i jam trembur kurrë zgjedhjeve dhe kam thënë edhe më parë, kjo krizë para 2 vjetësh zgjidhet me zgjedhje. Zgjedhje për parlamentin, zgjedhje për pushtetin lokal, zgjedhje edhe për presidentin, sepse nuk ka gjë më të mirë se sa populli të shprehet edhe për këtë çështje. Nuk jam shmangur asnjëherë kësaj sfide. Por ama që ti të dhunosh edhe një herë popullin shqiptar, kushdo qofsh. Kjo do në gjë që nuk ka më ku të shkojë dhe nuk ka më ku të rri, sepse ne e dim shumë mirë se çdo thotë të humbasi Shqipëria dhe këtë mundësi. Ne dim shumë mirë se në çpik pyetje të madhe do të vihet e ardhmja e vërtet europiane e Shqipërisë. Dhe ne dim shumë mirë se sa faktor janë të interesuar që kjo e ardhme europiane të minohet. Kështu që presidenti, për të hequr merakun e kujt do, ka thënë, nëse ka dikush merak që presidenti ndikon për ish partinë e tij, ta ndëshkojnë. Ish partinë e tij, nëse ajo përpiqet të vërë dorë mbi zgjedhjet, të bëhet gjithçka kundër të gjithë këtyre personave, të ndëshkojnë ish partinë e tij nëse vë persona me probleme të dekriminalizimit apo të korrupsionit apo të figurës morale dhe qytetare dhe çdo gjë tjetër. Dhe këtë duhet ta bëjë si thirrje, duhet ta bëjnë vetë edhe kryetarët e partive tjera apo të institucioneve të tjera. Për presidentin ka vetëm rëndësi që vota e presidentit dhe vota e qytetarit janë barabarta. Atëherë jemi në një shtet të vërtet demokratik. Po ama nëse për fat keq kryeministi bën atë gjë që kemi parë gjithë, mbledh kryetarët e bashkive që ne dim që janë zgjedhur në një proces me mjaft probleme, po s'ka rëndësi. Dhe u thot publikisht që dua 800.000 vota nga ju. Si nuk e di se si në vend që ti të mbledhësh kryetarët e bashkisë për probleme të pushtetit lokal, të decentralizimit, të shërbimeve ndaj qytetarëve, të përmirësimit të tyre etj. Kjo mua nuk më duket e pranueshme, si kurse edhe shumë elemente të tjerë. Dhe nuk është një problem personal, të tjerë përpiqen ta kthejnë një problem personal sepse shqetësohen nga sjellja tepër parimore e presidentit. Presidenti do të shkojë në të gjithë Shqipërinë. Presidenti ka këto mesazhe. Qytetarët tanë duhet të ndërgjegjësohen që në këtë vend dhe në këtë sistem demokratik, fuqia e tyre e vërtet është vota. Dhe atë duhet ta përdorin për të zgjedhur, të zgjedhin këtë duan. Njëkohësisht ta përdorin edhe për të ndëshkuar. Së dyti, është një mundësi e shkëlqyer që kemi këtë radhë mundësinë që partitë kanë edhe lista me kandidatët dhe qytetarët të shprehet edhe për kandidatin. Dhe është detyra jonë e presidentit e juve të gjithëve që të themi qytetarëve, shoqërisë civile, të orientojnë votën e tyre tek kandidatët më me integritet, që ata besojnë që do të mbrojnë interesat e tyre në kuvendin e ardhshëm, pavarësisht se cila parti. Në mënyrë që t'i çojë një sinjal të gjithë drejtuesve të partive përmes këtyre zgjedhjeve që janë të parat në këtë mënyrë, për vendimet e tyre që i kanë bërë të drejta apo të gabuara, nëse kanë vënë persona të fortë, persona për të bler votat, persona për të intimiduar zgjedhësit dhe për t'i çuar në parlament pastaj që të shohin punët e tyre dhe jo të shohin interesin publik apo interesin qytetar. Kështu që ne do të jemi në një bashkëpunim të vazhdueshëm. Për mua ka rëndësi të ringjallet besimi tek demokracia. Të shkundet qytetari nga një përgjumje, nga një përpjekje madhe që bëhet për të krijuar iden që çfarëdo që të bëjë qytetari, shkon, asgjë nuk ndryshon, se çdo gjë është para të caktuar. Dhe për të kallur një herë për gjithmonë frymën e ndryshimit, frymën e përmirësimit të qeverisjes dhe ikosisht frymën e domosdoshmërisë, rritjes së llogaridhënies në këtë vend dhe jo atë të shuarjes së llogaridhënies një herë edhe për gjithmonë. Dhe presidenti është nga ata që jep llogari dhe është i gatshëm të jap llogari përpara të gjithëve në çdo kohë dhe në çdo moment për veprimet e tij edhe për aktet e tij, por nuk do të fshihet kurrë nga kjo sfidë e madhe kur ai vren se kërkohet të vritet përfundimisht demokracia, që e të ngehet thjesht një fasadë dhe ikosisht të kemi një sistem që, sikur se besoj, keni ndjekur nëse keni pas mundësi, që në një ditë mblidhet qeveri, parlament, të gjithë për të bërë letrat për një koncesion skandaloz të palishëm, si ai i rinasit i vetmi aeroport ndërkombëtar që ka Shqipëria me rëndësi strategjike edhe për sigurinë kombëtare dhe për shumë çështje të tjera. Megjithatë, unë e pranoj atë sugjerimin tuaj dhe do të vazhdoj të jem bashkëpunues me të gjithë. Dëshiron kryeministri të bashkëpunoj me presidentin për këto çështje me shumë kënaqësi në drejtim të zgjedhjeve të lira, të rritjes së ndërgjegjësisë për pjesëmarrjen, të lehtësimit të qytetarëve që të marrin pjesë të për gjithçka, për të goditur gjithë ata të cilët përpiqen të friksojnë, të gjithë ata që i kërcënojnë me heqje nga vendi punës apo dhe me premtime për vende punën të ardhmen. Dhe për çdo gjë tjetër, pra gjëra që i shërbejnë normalizimit të shoqërisë dhe zhvillimit të zgjedhjeve në një festë të demokracisë për gjithë vendin, pavarësisht se kush fiton edhe se kush humbet. Faleminderit. Faleminderit zoti president. Faleminderit profesor Krasniqi, më lejoni dhe unë të bëj një koment të shkurtër lidhur me shqetësimin që ju paraqitet për situatën e vështirë që po kalon vendi i prekur nga pandemia dhe pasojat që mund të ketë në procesin zgjedhor, një shqetësim që unë ngrit për hir të vërtetës edhe nga profesor Kuma. Unë mendoj që nuk kemi ne i vetmi vend që ka organizuar zgjedhje në kushe pandemie. Ju përmendët Kosovën, përmendët Maqedoninë e Veriut, por ajo që është më kryesore është që Shteti i Bashkuar të Amerikës organizuan zgjedhjet e tyre presidenciale në kushe të një pandemie. Dhe në rast se ju do të referoheshit qendrës kombëtare për kontrollin e sëmundjes, CDC-së amerikane, e keni në sitin e saj, ajo thot në mënyrë eksplicite dhe po e citoj ashtu siç është shkruar në faqen e saj. Nuk mund të pengohet në asnjë rrethon për votim in persona, pavarësisht se ata kanë pasur si alternativë dhe votime me postë dhe personat e prekur nga Covidi dhe që ndodhen në karantinë, me kushin që ata të respektojnë masat e distancimit social dhe të mbajtjes së maskës. Prandaj ne nuk kemi se jemi kreativ apo të vendosim sanksione kur kemi referenca të qarta nga vende që kanë organizuar zgjedhje në kushe pandemie dhe që janë dhe një model i këtyre zgjedhjeve. Prandaj do dëshiroja që edhe këto të reflektoheshin në aktet normative që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve apo ente të tjera mund të marrin për ta rregulluar, por mos krijuar panik, sepse madje aty thuhet që çdo veprim i kundërt konsiderohet si një akt i hapur i pengesës së vullnetit dhe intimidimit të qytetarit për të marrë pjesë në zgjedhje. Atëherë t'ia kaloj tani fjalën zonjës Gerta Meta, që është drejtore ekzekutive e shoqatës për kulturë demokratike. Fjala për ju, zonja Meta. Faleminderit i nderuar president, faleminderit të gjithë stafit presidencës për vëmendjen ndaj zërit shoqërisë civile. Natyrisht që kur flet drejt fundit, unë i falenderoj kolegët që i cekën të gjitha gjërat më pikante dhe shqetësimet që ne si aktorë shoqërisë civile kemi në lidhje me procesin zgjedhor. Është një shqetësim real që vjen ne sepse vazhdimisht jam mësuar që në krye të listës të jetë shqetësimi i sjelljes së partive politike edhe çfarë do të ndodhi me partitë politike, por natyrisht si thua në charge të procesit qytetarit dhe vota e qytetarit edhe mënyra se si do të orientohet vota e qytetarit dhe sa larg presioneve do të jetë vota e qytetarit pikërisht nga partitë politike apo nga gjithë instrumentat që duan të japin peshën atyre të krimit zgjedhor apo të korrupsionit zgjedhor më saktë dhe më konkretisht. Kështu që ne gjithë bashkë dim qoftë aktorë të institucioneve të rëndësishme apo qoftë edhe ne si aktorë shoqërisë civile që kemi vite që njohim nga afër procesin zgjedhor, që ky proces zgjedhor realisht do të jetë si thua një derë e hapur që ne do ta finalizojmë atë ëndrrën e madhe për të qenë pjesë e integrimit të Evropës. Dhe natyrisht ajo që ne na prek më shumë është që ky proces zgjedhor do të konsiderohet ende si një eksperiment i komplikuar edhe shumë delikat dhe ato instrumenta siç është paragjykimi i politikës, siç është ndjenja e mosbesimit, siç është konfliktualiteti i politikës, i cili mund të destabilizojë situatën në vend. Dhe kjo është një risk shumë i madh që qytetarët realisht në praktikë gjithmonë që realisht drejt një destabilizimi. Por ajo që vlen të diskutojmë gjithë bashku dhe ndoshta edhe të mbështesim njëri tjetrin, është pikërisht që duhet të realizohet dhe si ta realizojmë të lloj mbrojtje nga ky risk, është pikërisht institucioni që më mirë administron zgjedhjet në Shqipëri, siç është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që ne gjithë bashkë si aktorë duhet t'i japim besimin maksimal këtij institucioni që të funksionojë edhe mos jetë si thua i intimiduar nga frustracionet politike të radhës dhe ta lënë ato që të punojnë si një institucion dhe si një instrument si një mekanizëm që realisht do të ndikojë në rritjen e besimit tek qytetarët tek institucioni që menaxhon pikërisht dhe mirë administron votën e tyre. Dhe pikërisht shikojmë që subjektet elektorale ose siç kemi mësuar ne të trasim partitë politike nuk e kanë këtë lloj tendence, por bëjnë të kundërtën dhe atakojnë shpeshherë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Prandaj mendoj që është një moment i mirë dhe ndoshta kjo ka rëndësi edhe për presidentin që të bëjë thirrje direkte, jo se këto thirrje kanë munguar nga institucionet apo presidenti drejt për drejt. Dhe këto thirrje të shkojnë pikërisht partive politike që të mos atakojnë procesin, që mos të paragjykojnë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Edhe realisht ajo që ne besoj na vret gjithë është që partitë politike ose këto subjekte elektorale mos sillen si gjyqtar. Dhe ne gjithë dimë që dorë mbas një lufte shumë të madhe, qoftë ndërkombëtare, qoftë kombëtare, presioni që ushtrua për ta pasur, si thua, finalizimin e reformës zgjedhore, që ndoshta nuk ishte në pritshmëritë e asaj reforme që ne gjithë tham gjithë përfshirëse edhe shumë atalluar, edhe me ato problematikat e mënyrës se si u bën ndryshimet kushtetuese që ne gjithë kemi thënë dhe e kemi denoncuar si fakt. Kodi duhet parë si një instrument që e mbron procesin zgjedhor dhe ndoshta në këtë këndvështrim ka shumë rëndësi që kodi të konsiderohet si një element që të neutralizojë keq përdorimin që mund bëjë majoranca dhe që është një shqetësim që vjen edhe nga opozita e bashkuar shqiptare. Dhe në këtë lloj konflikti ose diskursi të fortë politikës shqiptare, është një moment për të thënë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet ta bëjë punën e vet, larg presionit të politikës, e theksoj këtë larg presionit politikës. Kolegji zgjedhor duhet t'i japë drejtësinë, domethënë këto janë disa institucione që ndoshta edhe qytetarëve bën mirë kur e dëgjojnë dhe për të kuptuar se çfarë ndodh me procesin e zgjedhjeve në Shqipëri. Prokuroria është ajo që duhet të hetojë indicje me raste flagrante, prokuroria duhet të jetë në charge, sidomos në periudhën zgjedhore. Gjykata duhet të vendos, shoqëria civile, që ne e bëjmë me shumë zemër, duhet të monitoroj dhe duhet të jetë në çarkë të gjithë denoncimeve konkrete larg çdo korrupsioni zgjedhor për procesin që ne presim. Dhe partitë politike kanë vetëm një detyrë që qytetarët duhet ta dinë mirë dhe detyra e partive politike është që ata të garojnë dhe të garojnë në mënyrë të ndershme dhe në mënyrë demokratike, duke pasur, si thua, përballje reale të platformave edhe të programeve të tyre politike që ne ende nuk po i shikojmë. Domethënë, më vjen keq sepse kemi qelluar që kemi parë edhe këto takimet që bëhen elektorale në teren për hir edhe të situatës së pandemisë. Dhe shikojmë që nuk ka një dialog konstruktiv me votuesit, me qytetarët për të folur realisht që çfarë do të ndodhi me imazhin e Shqipërisë, me përmirësimin dhe cilësinë e jetës së shqiptarëve, si një praktikë që të gjithë bëjmë premtime, por asnjëri nuk thotë se si do të realizohen këto, që kjo dhe dhënia e përgjigjes si besoj që do të arrisë edhe besueshmërinë e qytetarëve për të përqafuar programet politike që ata do t'i deklarojnë ditën e zgjedhjeve, pastaj me votën e tyre. Kështu që është një moment i mirë që në gjithë këtë pjesë u prekën gjërat që sfidat e mëdha ishin pikërisht që ne jemi shprehur edhe me deklarata të drejtë për drejta, kemi thënë që është një proces drejt dështimit. Ishte një risi e zgjedhjeve të 25 prillit, por shikojmë që tendenca është negative. Kjo tregon që jemi larg standardit për të kapur standardin e zgjedhjeve të lira edhe të ndershme. U përfol shumë për ato listat e hapura që qytetarët për herë të parë si njerësi do të kenë një vot preferenciale që është një vot preferenciale që qytetarët janë shumë konfuz, nuk po flet njëri për votën preferenciale, nuk po merret njëri me qytetarët për t'ia u shpjeguar se sa e rëndësishme është që qytetarët të paktën në gjitha të shqetësimin e vet të zakonshëm të jetës së tyre të përditshme është që gjithmonë mendojnë që në parlament, në kuvendin e Shqipërisë duhet të jenë njerëz dhe kandidatë shumë të pastër, pa rekorde kriminale, njerëz që të tregojnë gabim, nuk i mbahen shumë sekret kandidatët. Unë nuk e kuptoj që çfarë shqetësimi kanë partitë politike për të mbajtur kaq sekret dhe për të shkuar në atë skenarin as pak qytetar dhe as pak të maturuar që bëjnë partitë politike, që shkojnë në orën 12:30 të natës, 1:00 mëngjesit, për të surprizuar si thua dhe për t'i bërë kashillik njëri tjetrit që kush e kush t'i mbajë fshehur këto kandidat, ndërkohë që këto kandidat partia i ka aty i njeh mirë, por njerëzit që do votojnë për këta kandidat nuk kanë as informacionin minimal se çfarë përfaqësojnë këta njerëz, edhe përse njerëzit ditën e zgjedhjeve duhet votojnë për këta kandidat. Do të është një pyetje që ndoshta edhe për ta bërë plot se bisedën është që nëse ata do shkojnë pranë qytetarëve, dhe janë ato adete që qytetarët dhe mund t'ju japin edhe mund të si thua pa krip që mos i marrin sysh këta kandidat, por që nëse konim që duhet ishin në çarsh të fushatës elektorale, ne vazhdojmë shikojmë aktive politike. Është një fushatë që ne e duam, një fushatë elektorale shumë të besueshme, që të rritet ajo që gjithë e nënvizuam pa pushim të gjithë kolegët e mi, po edhe vetë presidenti e ka shqetësim shumë të madh që kjo fushata edhe kjo rritja e besueshmërisë të qytetarëve përballje, nuk ka përballje, edhe po të shikosh mediatikisht, meqense pandemia ka kushtozuar këtë gjë. Për çfarë kanë frikë që partitë politike të përballin programet e tyre ose të jenë në studio televizive bashkërisht, por vetëm shikojmë që ka individ dhe eksponent të rëndësishëm, qoftë liderat e partive politike apo ndonjë përpajsues i rëndësishëm të partive politike, ndërkohë që duhet ishin kandidatët ata që do të flisin më shumë për të treguar që çfarë integriteti do të kishte parlamenti shqiptar që ne me dorë presim, dhe mos bijem në atë batakun që parlamenti shqiptar do të jetë dhe do të vazhdojë të jetë qesharak me performancën edhe me mënyrën se si njerëzit aty kanë përgjegjësinë e madhe politike për të hartuar ligje të rëndësishme që do të bëjë të mundur zhvillimin në të gjitha aspektet e Shqipërisë që ne presim që ta përmirësojmë në të gjitha dimensionet. Kështu që ajo që ne shikojmë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e kemi thënë, ja kemi transmetuar si shqetësim që merret shumë duke i dhënë kohë partive politike. As pak nuk që ato janë subjekte zgjedhore garuse dhe kanë të drejtën e tyre të kenë informacionin e duhur, por nuk është normale që t'ju lihet një kohë në dispozicion non-stop. Jemi tek fleta e votimit, të cilët akoma nuk e kemi feedbackun e partive politike, edhe po rinë, po heshtin, ndërkohë që koha ecën, duhet ta dinë që si do të jetë vota dhe mënyra se si ata do ta përzgjedhin atë votën preferenciale. Kështu që është mirë që presidenti në këtë moment për të bërë apele të qytetarëve, jam absolutisht dakord në dobi të qytetarëve, por absolutisht që e mbroj dhe atë idenë që ne mbështesim sjelljen institucionale të presidentit, edhe jo vetëm institucionale, por edhe mbi palët. Kështu që është një moment shumë pozitiv për të kujtuar që ne jemi organizata që e monitorojmë procesin dhe ne shpresojmë që e kemi fituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, jemi prar institucioneve që janë të përfshira në administratën. Besoj që do të kemi një prezencë për procesin ditën e zgjedhjeve, do të monitorojmë nga afër si thua edhe pjesën e ankimimit qoftë ndror zgjedhjeve apo qoftë edhe në kolegjin zgjedhor, derisa të shpallet rezultati përkunimtar, për të parë se kush do të jetë statura e partive politike e institucioneve shqiptare për ta pranuar përfundimisht rezultatin zgjedhor. Dhe ajo që vlen shumë është përdorimi i teknologjisë, sfida e radhës që ne kemi shitur mend nga kur them ne politike e kanë sjellë si një gjë të përfundimtar teknologjia atëherë për të dhënë edhe njësinë administrative që do të zhvillohet procesi pilot për numërimin dhe votimin elektronik. Një shqetësim që ne do donim dhe ndoshta presidenti ta ketë në agjendën e vet në mesazhin e zgjidhjeve në vijim, pavlefshmëria e kartave të identitetit realisht është një shqetësim dhe është shumë e vërtetë ajo që kolegët e mi e përmendën. Ne duam një lloj garancie sepse edhe në prezantimin që ju bë identifikimit biometrik, aty ne nuk e pam që si do të reagojë sistemi me një kartë të skaduar e cila do të jetë e shtyrë në kohë dhe nuk e dim do ta njohë sistemi apo jo. Kështu që për t'i paraprirë këtyre gjërave dhe për mos më u bë shumë teknik më e bë plotshme edhe bisedën, duhet që të kemi këtë lloj garancie nga firma e cila e ka marrë përsipër për të bërë identifikimin biometrik, që nëse palët e kanë përsëri shumë të vështirë dhe nuk e kuptojmë të vonesën në qoftë se mendojnë qytetarët, realisht qytetarët ndoshta nuk e kanë atë hapësirën e menjëhershme në kushte emergjente për t'i rinovuar edhe për t'i marrë karta deri në 25 prill, përse u dashka kaq parti politike të mbidhen gjitha së bashku, të komunikojnë me njëri tjetrin për hir të elektoratit vet edhe popullit vet dhe votuesve vet, që të dalin në një vullnet politik dhe të thonë që po karta do të shtyhen. Dhe ndërkohë të jep institucioneve kohën për të lëvizur edhe për kapur gjithë ritmin e dur që t'i shërbejë pikërisht kësaj mbështetje, që qytetarët mos të pengohen qëllimisht, që mos të realizojnë edhe të sigurojnë si thua atë të drejtën e tyre kushtetuese për votën e lirë dhe të qetë, edhe të ketë një pjesëmarrje masive për të besuar qeverinë e tyre nesër. Kështu që jemi në një moment shumë të mirë që gjithë bashkë duhet të flasim sa më shumë, duhet të dëgjojmë njëri tjetrin sa më shumë, dhe apeli i shkon, ne bëjmë shumë mirë që flasim aktorë, institucione shtetërore, dhe falenderojmë shumë presidentin që gjithmonë e gjen kohën për të dëgjuar edhe zërin e shoqërisë civile, si një mundësi për të kuptuar edhe më shumë, meqenëse se ne jemi edhe më pranë qytetarëve në aktivitetet tona të përditshme, por një apel është shumë mirë që ne e gjejmë gjuhën bashkërisht për të dëgjuar edhe për të bërë gjithë prezent shqetësimin që kemi për procesin zgjedhor që presim, por dhe institucionet në pavarësisht se nuk janë ngaruse, por institucionet duhet të jenë një burim dhe një model shumë i mirë që të sherin informacionin, të jenë aktiv gjatë këtij procesi edhe të komunikojnë me njëri tjetrin, sepse është shumë jo etike pjesa që ne mesazhi që shkon tek qytetarët që titular të rëndësishëm nuk komunikojnë me njëri tjetrin dhe nuk kanë dëshirë dhe nuk kanë vullnet që të mendojnë për Shqipërinë. Kështu që unë shpresoj që zgjedhjet e 25 prillit ta kalojnë atë testin e famshëm, qoftë nga ndërkombëtarët, por qoftë nga populli i vet, që realisht do të jenë zgjedhje shumë demokratike, shumë transparente, edhe të jetë një test i kaluar që më në fund do të jemi pjesë e familjes europiane. Kështu unë falenderoj presidentin, falenderoj dhe kolegët e mi që i thanë të gjitha dhe ndoshta është momenti që ne të bëjmë punën tonë dhe në momentet që realisht ka shkelje flagrante, jo vetëm kushtetutës, por edhe të jetës së përditshme, të vizibilitetit, të përmirësimit të jetës së qytetarëve, ne premtojmë që jemi këtu dhe do denoncojmë fort çdo lloj rasti që prek standardin e zgjedhjeve. Dhe këto do ta themi, ne jemi monitorues, se ne të gjithë e dimë që fjala jonë vjen në fund të procesit dhe as pak nuk duam të jemi të nxituar edhe të lëmë atë shijen që ne paragjykojmë procesin. Absolutisht ne nuk duam ta paragjykojmë procesin, por duam të ndihmojmë procesin dhe të ndihmojmë qytetarët që të jenë sa më pranë ditës së zgjedhjeve aty për dëm verdiktin edhe sovrani tjetër. Faleminderit. Do vendosim. Faleminderit zonja Meta, faleminderit. Faleminderit, më lejoni tashmë të ftoj dy përfaqësuesit e fundit në këtë panel, të dy nga Akademia e Studimeve Politike. Fillimisht fjalën e ka zoti Tase dhe më pas zoti Isuf Shehu. Fjala për ju. Po, faleminderit profesor Panariti, i nderuar president, nuk do të doja të zgjaresha duke qenë se shumica e çështjeve paka shumë janë trajtuar nga kolegët, është impresioni ose ajo që ndjen të gjithë që aktualisht qytetarët shqiptar janë të zhgënjur nga politika aktuale e vjetër dhe shkojnë në këto zgjedhje të 25 prillit me për fat keq përsëri me një nisje fushate prap fushate nuk e dëgjojmë po vazhdoni ju dëgjojmë po shkojmë përsëri në një fushat zgjedhore ku për fat keq sjellja e aktorëve politik vazhdon të jetë ajo e vjetra pas sjell mirësi, pas sjell debat programor, pas sjell ide të reja dhe përballje idesh të cilat do ndihmonin që të bëjë përzierje e duhur kandidatëve. Diskutimi i sotëm besoj është edhe në këtë shqetësim përbashkët. Ne nëpërmjet programit që kemi ndërmarrë të monitorimit të ndarjeve publike të zyrtarëve të lartë gjatë periudhës 4 muajore, parazgjedhore, për fat keq konstatojmë se edhe ato ndryshime në kodin zgjedhor, të cilat u arritën në marrëveshjen e shumë përshëndetëve të 5 qershorit, nuk kanë arritur të zbatohen në formatin e duhur dhe janë një augur i keq që të tilla problematika do të na shoqërojnë edhe për çështje të tjera të rëndësishme të procesit zgjedhor. Ne kemi zhvilluar që në 25 vjetori monitorimin e qeverive të ndaluara, institucioneve publike qendrore dhe vendore që kanë të bëjnë me promovimet e investimeve, që ishte shqetësimi kryesor, rindërtimi nga tërmeti, përdorimi i këtyre investimeve publike për fushat elektorale, që mund të silin përfitime elektorale për majorancën, dhe për fat keq të gjitha kufizimet në këtë periudhë që tashmë bën 2 muaj kanë rezultuar jo të efektshme për të ndëshkuar të praktikë që zhvënë edhe më përpara në prerje shiritash apo me vendosjen e zyrtarëve edhe në rolin e ministrit apo të drejtorit edhe në rolin e përfaqësuesit politik që është një qasje që menduam se do të ishte më e kufizuar në këtë periudhë. Për fat keq kjo ka ardhur edhe sepse vullneti, dëshira e aktorëve politik që mund të jetë njëra pjesë e mosbatimit të kufizimeve të kodit zgjedhor, por edhe problematikës që zhvilloi në KQZ, ku KQZ-ja në formatimin e saj në një strukturë administrimi, në një strukturë vendimarrëse dhe në një strukturë ankimuese, një farë gjykate të brendshme pranë KQZ-s, duke lënë asaj edhe një farë përfaqësim politik, ka kthyer përsëri problematikën e forcës së votës, kartonit të përfaqësuesve politik, duke rrëzuar çdo vendimarrje që është marrë deri tani në drejtim nga komisioneri shtetror nga CDC Tase. Për mendimin tonë, të pa mbështetur në kufizimet e kodit zgjedhor apo të lexuar jo në vullnetin e dur për të shmangur këto sjellje. Ne aktualisht si tre organizatat që janë sot këtu, së bashku me Gertën dhe Afrimin, kemi marrë nisën për të bërë ndryshimet e dura përkatës disa rregullime për të qartësuar më tej këtë vendimarrje të KQZ-s dhe shpresojmë që të dëgjohet zëri jonë. Po sigurisht është e nevojshme që të ketë patjetër edhe vullnet, edhe veprim më të fortë të institucioneve dhe të drejtësisë të gjykatës, konkretisht gjykatës administrative të apelit, ku janë, me sa jemi informuar, është dërguar dhe çështja e ankimit të fundit për kryetarin e Bashkisë Tiranë. Së dyti, unë pjesën e akteve ligjore, problematikën me aktet ligjore të marra në shkelje të kodit zgjedhor, por edhe dhe kontrata koncesionare, PPP-ve, të kaloj fjalën juristit, që është Isuf Shehu, që do të flasim më pas meje, dhe sepse është në vazhdim e një iniciative që ne kishim menduar që do të marrim edhe me institucionin tuaj në kuadër të dekreteve të akteve ligjore dhe të një vëmendje më të madhe që duhet të patur në këto muaj për çdo dekret i cili përtej problematikave ligjore që mund të ketë, duhet të rrëzohet për të mos dekretohet edhe pikërisht në respekt të kufizimeve të kodit zgjedhor nga ana e presidentit. Së fundi, për të thënë shumë, të gjitha problematikat që janë ngritur shqetësimet në lidhje me informimin që duhet të ketë votuesi dhe që për fat keq është një mangësi që vjen edhe nga zgjedhjet më të pashme që fushatat informuese dhe ndjesuese mbeten të kufizuara për shkak sepse shikojnë gjithmonë zgjedhjet si një ushbeteje partive politike dhe KQZ-ja gjithmonë ka mbështetjen e dur financiare për të mbështetur fushatat të shtrenjta mediatike. Do të ishte ndoshta një sugjerim që ju si presidenti i Republikës mund të bëni edhe një thirrje ose një iniciativë edhe me radio-televizionin publik për të pasur, për qenë se është krijuar mundësia për kanalet shumëta të lira të televizionit publik për t'i vënë në dispozicion për të fokusuar më shumë gjatë këtyre javëve të mbetura në programacion informativ rreth listave të hapura, rreth procesit zgjedhor, të cilat do të afrohen pa kosto ose të mbluara me kosto shumë minimale sesa televizionet private të cilat jemi gjithë konsient që kërkojnë financim të papërballueshëm nga fondet e KQZ-s apo nga institucionet e tjera publike. Do t'ja kaloj fjalën juristit tonë Isuf Shehu, i cili mund të bëjë një përshkrim të problematikës ligjore të hasur deri gjatë këtyre dy muajve. Faleminderit. Përshëndetje. Më dëgjoni besoj. Pyetja juaj, zonja zotëri, nuk kam pasur mundësinë që këto dy muaj të bëj një analizë dhe të identifikoj tërësinë e akteve të nxjerra nga Këshilli i Ministrave dhe nga Kuvendi, por pse jo edhe të Bashkiak. cilët gjatë kësaj periudhe kanë zgjedhur disa akte të cilët kanë ndërtuar ndesh me nenin 91-92 dhe të vendimit numër 9 po ashtu të komisionit rregullator. Mund të them që këto akte realisht janë akte që për nga kontenti i tyre dhe për çfarë ato rregullohen në objekti kanë një impakt dhe një pasojë të konsiderueshme në fushatën elektorale. Janë akte të cilët lidhen me taksat, janë akte të cilët lidhen me koncesione, janë akte të cilët lidhen me pensione, janë akte të cilët lidhen me PVP të caktuara, janë akte të cilët lidhen me administrimin e pamjeve publike dhe të legimin e atyre në pamjeve të caktuara private. Edhe akte të cilët tregojnë metodologjinë dhe japin kompetencë gjatë kësaj periudhe institucioneve të caktuara të ndërmarrin veprime për administrimin e pasurisë publike. Do të them një fakt shumë të rëndësishëm që neve i kemi identifikuar këto dhe kemi dhënë dispozicionet e Komisionit Qendror. Çështja është që vetë ligji e lë deri në këtë pikë. Është për të përshëndetur faktin që ka një dispozim shumë të rëndësishëm te Komisioni. Vetë këto dy dispozita janë janë një revolucion. Sepse në qoftë se deri tani neve jemi të shqetësuar se që të hartonin një kod zgjedhor se cili përcakton se si duhet të bëhen zgjedhjet. Sot kemi disa dispozita të kodit zgjedhor të cilët tregojnë se si duhet të bëhet fushata apo se si duhet të bëhet gara. Në mendimin tim si jurist, realisht kodi zgjedhor pikërisht këtë duhet të rregullojë. Nuk është shqetësim dita e zgjedhjeve, nuk është shqetësim numërimi i votave. Jo është një proces matematik i cili edhe sot teknologjia mund ta zgjidhë. Dhe mekanizmat ligjor janë më se pranishëm. Çështja është se si duhet bërë garë. Sot neve kemi instrumentalizim të ligjeve, sot ne kemi instrumentalizim të veprimtarisë ekzekutive, ashtu dhe të veprimtarisë lokale në funksion të fushatës elektorale. Dhe neve kemi evidentuar këto, por se çfarë ndodh më vonë, këtë kodi zgjedhor nuk e parashikoni gjithë të tjilë. Është mëse normale që Këshilli i Ministrave dhe Kuvendi ta kryejë një herë, maksimumi dy herë një veprim të tillë, në nxjerrjen e akteve ligjore të cilat realisht bien ndesh me në 91 dhe 92 të kodit zgjedhor. Por që të ndodhi gati 26 herë një veprim i tillë, 25 herë një veprim i tillë, kjo është 20 herë një veprim i tillë, kjo është diçka krejtësisht e papranueshme dhe pa izin. Ka pasur një akt i cili do ta veçojë lidhjen me pensionin e një shqiptarak. Është një vendim i Këshillit të Ministrave dhe një ligj i cili do të posaçërismë. Ai dhe një kategori shumë e madhe individësh të cilët normalisht duke qenë të favorizuar në lidhje me këtë, automatikisht mund të mendohet që votat e tyre të shkojnë për ata që japin para. Kemi parasysh që vetë politika konsiston në të bërit ekonomi. Dhe vetë zgjedhjet janë një proces konceptual, pra një propozim kontrat për biznesin më të madh, biznesin më të rëndësishëm në një vend të caktuar që është veritë e menaxhimit i gjithçka që ai ka. Kështu që unë mendoj se presidenti i Republikës mund ta çojë përpara këtë konstatimin. Mendoj se presidenti i Republikës mund ta adresojë si në kuvent, edhe pranë Këshillit të Ministrave. Identifikuar këto konstatime si shkelje, identifikuar këto konstatime si fakte dhe prova për të prodhuar përgjegjësi për këto institucione. Në dy institucione të rëndësishme të cilët duhet të ndërmenin masa që për të parë një e garantonin që më të rëndësishme një sistem demokratik dhe pluralist. Në gati dhe një vit përpara u përkoqëm që ishte vendosje e këtij sistemi ne kemi sot. Normalisht këto institucione do të mbajnë për përgjegjësi presidenti i Republikës do ta ngarkojë si kuvendin parin e kuvendit dhe kryetarin e Këshillit të Ministrave, dhe të tajnë personat të cilët i firmoqën, komunikoj për janë me nërëtimin dhe miratimin e të gjithëve. Kjo është ekskluzivitet dhe diskrecion të palitit të kërëllimit. Unë mendoj që kjo do të ishte një ndimet shumë e madhe në zhvillimin e ditëve të fundit, një fushate, që ose më përmën fushate, të një veprimtarie elektorale, jo demagogike, jo populiste, dhe jo në efektin e propagandës. Ndaj mendoj që Presidenti i Republikës tolle reportimesh do të fakta dhe si prova. Ne kemi analizuar këto dhe dy vendimet e kasit kemi pasur mund. Ti ekzaminonim ligjërisht dy vendimet e kasit dhe kemi parë vendimin tim si jurist për ky opinioni. Kemi parë dhe konstatime absurde që nuk i përgjigjen të vërtetës, përgjigjen reales. Ku media sociale nuk konsiderohen si media në kuptim të kodit zgjedhor, apo të vendimit numër 9 të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Neve kemi argumentuar dhe në raportin tonë të dytë, paraqëse neve do bëni një interpretim logjik, por një interpretim gramatikor, por dhe tekstual, dhe dispozitive përkatëse, neve do shikonim që në mediave sociale, ose mos të identifikuarit të mediave sociale si media në kuptim të ligjit. Është një interpretim edhe një konstatim, po dhe një pohim kritik. Facebooku, Twitteri, Instagrami, po në tërësi pjesa virtuale, përfshin jo pak po, ati 5 miliard përdorues. Lobit, këtë media ka ishtë fuqishme, këtë medium ka ishtë fuqishme. Atë që farë identifikon media në optim në kodit zëdha, është disi e pa basë. Është për të përshëndetur që ka pasur denoncime në KQZ-n e lidhe me këto lloj aktivitete, por që praktikit në ngelu vetëm dy, me gjithë se janë raste të shpeshta ato cilët subjektet caktuar politike, nga sa ko konstatuar dhe zoja Gerta, kanë kryer një fushatë, dhe kanë bërë propagandim dhe promovim të veprimtarive të mbetuara, por qartësisht si në vendimin numër 9 të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kaq kishë, së juaj, zonja dhe zotëri. Faleminderit. Zoti Shehu, për shqetësimet dhe sugjerimet që ju paraqitët, dhe më lironi t'ju falenderoj përzemërsisht të gjithë juve zonja dhe zotërit për pjesëmarrjen në këtë aktivitet të thirrur nga Presidenti i Republikës, për ngritjen e shqetësimeve dhe sugjerimet tepër të vlefshme, për cilët ju garantoj që kemi mbajtur shënim dhe do të informojmë natyrisht edhe institucionet përkatëse që merren me administrimin e procesit zgjedhor. Por përpara se ta mbyll, më lejoni të ftoj Presidentin e Republikës për të mbyllur takimin. Faleminderit. E kam të vështirë të bëj konkluzionet e gjithë sugjerimeve dhe shqetësimeve që ju ngritët. Po ne do t'i shohim edhe një herë me gjithë ekipin këtu, të gjitha idetë dhe shqetësimet tuaja. Çështja e zgjedhjeve është i çështje tashme e gjithë shoqërisë sonë, çdo qytetari të Shqipërisë, sepse problemi i zgjedhjeve po mban peng vendin tonë. Përveç shumë arsyeve të tjera. Së dyti, në vendin tonë, vota duhet të jetë një herë për gjithmonë e barabartë, edhe e shenjtë. Kjo është e domosdoshme dhe kjo gjë o ndodh tani, po s'ka. Po kështu, padyshim ne do të mbështesim gjithë institucionet që të bëjnë detyrën e tyre. I kemi dhënë mbështetje spakut prekosh apo, pavarësisht nga vërtetjet që kemi patur për mënyrën se si u zgjodh ish prokuroria e përgjithshme në mënyrë antikushtetuese. Përsëri nuk e kemi paragjykuar mënyrën e ngritjes së KLP-s, të spakut e kështu me radhë. Kemi vite të sa presim rezultate konkrete. me cironkat e dosjes Dibrës e Çiakut nuk trëmbet asnjëri nga ata që planifikojnë të vënë dorë mbi procesin zgjedhor. Me drejtë thonë ju gjerët mos paragjykojmë, po zgjedhjet janë paragjykuara, sepse janë paragjykuara që nga shkelja e marrëveshjes 5 qershorit, gjithë ato çështje që kanë ndodhur më përpara e deri tani dhe gjithë ato zhvillime dhe fakte që ne i shohim çdo ditë. Çka kushton për të marrë vendim me njerëz? Po të rinovohen kartat e identitetit. Ky është një akt burokratik. Apo jo? Pse duhet mbahet peng te opinioni me iden do votojnë, s'do votojnë, si do votojnë, si s'do votojnë. Këto janë për të krijuar pasigurira tek qytetarët lidhur me një proces tërësisht demokratik. Së dyti çështja e personave të prekur nga Covidi. Është një drejt kushtetuese, drejt e votës. Mënyrën se si ta zgjidhim, hajta zgjidhim, nuk ka asnjë akt burokratik. Aktet burokratike bëhen për të realizuar edhe për të zbatuar kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Këto janë çështje që duhet marrin në zgjidhje të shpejta. Unë e kam mbështetur KQZ-n, KQZ-ja ka detyrat e saj, ka përgjegjësitë e saj. Pavarësisht se ne dim se si kompozohet atje dhe shpesh personat bajnë ndoshta qëndrime jo tërësisht pavarura. Me atë ne do t'japim mbështetjen KQZ-s, do t'japim besimin ton, por dhe ajo duhet punojë për ta fituar besimin ton, besimin e publikut me veprime sa më të shpejta, sa më transparente, sa më praktike që i vijnë në ndihmë qytetarit dhe procesit të zgjedhjeve. Ne kemi bërë deklarata në mbështetje të thirrjeve të caktuara që kemi konsideruar të domosdoshme të kryetarit të KQZ-s dhe sa herë ta gjykojmë të arsyeshme do të ecim në këtë drejtim. Ashtu sikurse për shumë nga shqetësimet tuaja, si presidenti i Republikës do t'i drejtoj edhe një letër Komisionit të Qendror të Zgjedhjeve por dhe institucioneve të tjera që kanë detyrat e tyre në këtë proces. Lidhur me çështjen e partive dhe të integritetit të kandidatëve. Ju i keni dëgjuar thirrjet e mia, edhe profesorët ndërkombëtar kanë bërë thirrjet e tyre, edhe ju keni bërë dhe t'i shtojmë edhe më tej. Nuk i detyrojmë dot partitë të shpallin listat përpara fatit ligjor, se ka një afat ligjor. Padyshim që i këshillojmë edhe urojmë që t'i zgjedhin në mënyrën sa më përfaqësuese, sa më demokratike. Por ama kemi një rast të mirë që të bëjmë thirrje gjithë qytetarëve, pavarësisht se për kë parti do të votojnë. Pavarësisht se vota e tyre ndoshta nuk përmbys renditjen e bërë nga drejtuesit e partive apo nga partitë përkatëse, të votojnë nëse kanë vendosur do votojnë për një parti të caktuar, të votojnë në atë listë personat më me integritet, më me vlera qytetare, më intelektual, më të përkushtuar ndaj komunitetit që ata besojnë. Në mënyrë që t'japin një mesazh, sepse votat do të bëhen publike, për drejtues e partive, për forcat politike, për të gjithë, të besimit të tyre dhe të vlerësimit të tyre. Sigurisht që jemi në një moment eksperimental të votës preferenciale, e cila nuk është e plot, pra për t'imponuar vullnetin e qytetarit të mbi plotësisht mbi atë që duhet ta përfaqësojë në parlament, me atë prapë është pozitive. Dhe është një mënyrë për të motivuar qytetarët që të marrin pjesë në zgjedhje, sepse jo vetëm kanë mundësi të zgjedhin midis shumë forcave politike, dhe në Shqipëri nuk ka vetëm 2 apo 3 forca politike, por ka shumë, ka dhe forca të reja që janë krijuar dhe le të jepet një mesazh, po së dyti dhe brenda çdo force politike. Të votohet për atë që qytetari mendon që është kandidati më i mirë, jo duke respektuar gjithmonë renditjen që mund të ketë bërë një parti e caktuar. Nuk do të dëshiroja të zgjatesha më tej, sepse ju i thatë të gjitha, më mirë të jemi më të shqetësuar sot, por të parandalojmë një degradim të procesit zgjedhor apo një problematik që jo vetëm s'ta ndihmonte vendin të dilte nga ky ngërç dhe nga ky rreth vicioz që vjen për shkak të zgjedhjeve prej kohë shumë të gjatë, jo thjesht prej këtyre 4 viteve, por ikosisht kemi një restart të demokracisë, përmes respektimit dhe shëntrimit të votës së lirë, të monitoroj çdo zyrtar dhe çdo institucion se si e bën detyrën apo se si nuk e bën, të gjitha veprat e krimit të zgjedhor dhe padyshim të rrisim ndërgjegjësimin e qytetarëve se janë ata që do ta mbrojnë dhe ta ruajnë demokracinë në këtë vend dhe që do të formsojnë institucionet e arshme përfaqësuese edhe qeverise, që nga parlamenti, që nga qeveria e arshme, që nga presidenti i arshëm, edhe gjithçka që buron nga zgjedhjet e 25 prillit. Ne do të jemi në vazhdim në bashkëpunim me ju edhe ju çfarë sugjerimesh tjera, në mënyrë që mesazhet tona të shërbejnë gjithmonë vetëm zgjedhjet lira dhe besimit të qytetarëve për të marrë pjesë në këtë proces dhe për të qenë ata zot të demokracisë, zot edhe të institucioneve dhe të garantojnë që sistemi llogaridhënies të kthehet në vend një herë edhe për gjithmonë. Shumë faleminderit edhe një herë, ne jemi të hapur për çdo bashkëpunim, për çdo ide të re gjatë ditëve që vijnë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Faleminderit. Faleminderit, president.